se keni ardhur, mirëmbrëma, faleminderit shumë që keni mbushur studion e mrekullueshme të Big Brother. Faleminderit juve që po na ndiqni drejt për së drejti në Top Channel 8. Erdhëm si çdo të martë. Përshëndesim dy opinionistët tanë, Olin Arbrin, mirëse erdhët. Dhe natyrisht ju ftojmë në një tjetër natë e cila do të jetë gjatë siç e ka hije dhe siç e do tradita këtu në Big Brother, sepse në atë shtëpi, në vetëm pak ditë, kanë ndodhur nga të gjitha. Por, do doja të kujtoja që në fillim mos harroni, oferta e Digitalb me ulje të mëdha vlen edhe nesër, ndaj abononi në çdo pikë shitje të Digitalb ose online në digital.al. 24 orë 24, të gjitha ngjarjet e shtëpisë shikohen vetëm në dykanaret e Digitalbit, askund tjetër, dhe natyrisht do të përfitoja nga rasti të përshëndesja të gjithë ata që po na ndjekin live në YouTube nga cepat më të largëta të botës. Dhe jam i lumtur për këtë, sepse teknikisht të shturën e kaluar kemi marrë mesazhe anë e kënd. Janë në nominim Gabriele, Ervini, Vesa dhe Fationi. Dhe nominimi vazhdon të jetë ende i hapur, keni ende pak sekonda për të votuar. Kështu që vazhdoni të votoni edhe për pak minuta të tjera, sepse njëri prej tyre do të lërë sonte shtëpinë. Ndërkohë, i themi mirëmbrëma dhe atyre që janë bërë të bukurit e dhejut sonte, shkojmë në shtëpi. Mirëmbrëma yje. Ne në këto momente bashkë me ju në lidhje mbyllim zyrtarisht televotimin. Vlla i madh dha një sfidë për të formuar tre skuadra, të cilat do duhet të jetonin për orë të tëra të lidhur me njëri tjetrin dhe të jetonin ashtu në komunitete të vogla, ne i quajtëm si domino njerëzore atë lojën mizore të Big Brotherit Kashijush, ku filluan të zhvilloheshin jo pak, po shumë sherre, të cilat në disa raste u tepruan edhe më shumë nga çpritej. E shohim bashkë. Meri, hajde Meri. Kam rezistu, po rezistu. Meri, kena me kron me një vend, ku ti zbëndu na e prish lojën asë se klub mund. U s'ku ju prish lojën, Meri, tonë, mos të bëjtë nervizohem. Unë nga kam rezistu gjithmonë më shumë nga gjithë. Nëse ndodhë që unë të vete atje, haroje. Unë s'mu ta bëjnë në vetë tualet, më shofin gjithë shqipëria me ju. Në grupin e tyre ka nervozizëm. Që në momentin e parë që ndodhi kjo, filluan ato zëndër. Nuk kuptojnë me njërën tjetër. Meri është se s'ma pëlqen kjo që ajte nxjerrin Merin nga vetja. Meri, të edha gjitha këtë shenja e lodhin, a se kryo do qa kontraksion. Herë pas herë, shifja dhe i nisin që si kur e nxiste. Se fillim do të shkojmë të gjithë në tualet, të lajmë duar, fytyrën, dhëmbët, do shtrimi dhe do flemë. Nuk vete në në tualet, unë asë në qeverë. Ka që e kanë të nevojshme. Meri, qysh në fillim, ka fillu mos me konë e organizuar me ne bashkë. Po, Meri, do qëtësojsh pak të lukë. Jo, do qëtësojnë, se kam tërë datën që një vërda. Unë gjatë lojës kam duruar shumë, dhe kam përbaluar gogja mirë dhe e tani. Dhe me thëmë mos kuatu që ngellim tualet vetëm në ere. Po të në e nëzino, Meri, po të deshe prije. Lutë të zamë, mos forë kur s'të flasë. Kaqë, po la stresën për gjithë. Po lutë e mos forë kur s'të flasë. Të jam dhe lodhën në gjithë të lojë, në gjithë të maraton, gjdo njëri ka lodhje dhe streset e vetë. Në që e të vini, si më të falë, të besti. Nuk meshën budzime për pijin cigare, duke marrë frikë që si e si edhe mos dhe në situatë. Ky person bezdiset kur ne du të shkojmë femra me shku në banjo. Nuk bezdiset. Meri. E di shtë punoj apo jo, mes të natës, e di shtë punoj, hajde botë. Së ta fekuar unë vesh në tualet, asë a i da punoj atje, asë andej. Të gjithë banorët duke nga smuar Merin e kryuan ato dhe sheri. E për e Merin ta përqitja ti, po së tole tje në eliminim. O, ku qedra, qa keni? Dovë bash zoti! Unë nuk mund të vazhdoj të luftoj për një skuadrë që nuk ka respekt për mua. Si Merin nuk po të plasë dhe të si e pa qefë. A ti, a për qa të mbosh, po si shë a pa qefë? Qa të mbosh, po si shë a pa qefë? Qa të mbosh? Po për durom, a kam gjithë asitën që po për durom. Ah, çatë më bërë, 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 çatë më
pasara. Qa në pasara? Qa në pasara? Qa në pasara? Hajde doje e, hajde doje. Ma pjatëm se këmërë të zonë. A të eliminohesh e rësjetën, eliminim e direkt. Isha përbalje titanësh dhe isha realisht në mes gjetoplastët dhe muami nuk ma ishe rinda mëndë. Kush zgjodhin këtë grupilism, nda ke mbledh. Nëse ishte këtu, mendova se do ishte në një tjetër. Të ngrihet Sara, një vajzë që as e njoh, dhe të ngrihet dorë dhe të më kërcënoj në fytyrë që do më rrafi, kjo është e papranueshme. Pa të gjendë një dorë dhe në fytyrën e mi. Janë kamerat, janë kamerat, unë e jap dorë që nga kjo skuadër edhe nga kjo lojë. Si duhet gjë. Ti fryhesh në atë moment. Më tërheq mua dorën për atë fjalën që s'ishte fare e bukur. Që i tha Meri nga ana tjetër. Të njëri jeni duke justifikuar kot. Nuk të gjenë gjë nga fjala në fund të ditës. Ta ktheu, ktheja. Ajo ndoshta nuk bënda asgjë. Kishte kërcënim brenda dhe kishte presion. Në qoftë se kjo zonja nuk i përballon dot sfidat Meri në fjalë. Atëherë për çfarë po rrin këtu? Meri ka rënë qafë Sarës. Ajo ishte dhunë hapur, kusë le. Në kat. Meri që është si është në mënyrën e kthimit të përgjigjeve, i kthen apo si i kthen, unë mendoj që ajo nuk i ka rënë askujt me në qafë. Meri! Përshëndetje edhe një herë. Përshëndetje edhe një herë. A je krenare për ato që pe? Unë atë lojë kam dhënë maksimumin. Madje pata edhe një moment që nga stresi më doli dhe gjak nga undot, por kjo ishte një skuadër që nuk donte të fitonte. Dhe lodhjen e vet, dhe pasigurinë e vet, e filluan ta ikinte unë. Të lutem, të lutem. Do keni kohën tuaj të gjithë, kjo është vërtet fare. Të gjithë, kjo skuadër për interesat e veta nuk donte ta fitonte lojën. Pse? Dhe, po po, është vërtet. Për interesat të shëndetit që doni më shumë për të mirë cigare. Ishte skuadra që shkonte më shumë në tualet, ishte skuadra që vetëm akuzonte mua dhe unë nuk i kisha prekur në asë një moment, më doli dhe gjak nga undët dhe vazhdoja, këta qeshtin të aleshin dhe unë vazhdoja lojën. Në një moment që këta fitua dhe agravosh, unë s'pojnë atë në shafare. Në një moment që këta filluan dhe agravoheshit me njëri tjetrin, këtheshin dhe toshin Meri nuk do. Meri kot mos do të elitën momentin që i do një gjatë nga undot, e priste atë litarin dhe baron të loja. Unë e vazhdova lojën dhe një fund, por atë në kësërim. Publikisht, publikisht ka me edhe kësërim nga Sara. Nuk ka pikë drejtë, pëse më shtetë kjo? Sara! Ledion, mendoj që... Për fjallën që mu tha, nuk kam reaguar fare. Se do reagosht të dashur e keqa reagosht? Që ishte, cila prej, se u thamë disa. Sepse, si pas Merit, fjalla dashnor është totalisht normale. Si pas Merit, dashnor baraz me i dashur. Ishte ora 3 natës. Po, sepse Merit e tonë në kone Shakespeare-it, ku të dashurve u thuaj dashnor, i natës. Kjo nuk i jep të drejtën asaj që nëse ti e fyer nga kjo fjalë, nuk i jep asnjë lloj të drejtë Merit që të shprehet me ty në atë mënyrë. Po mirë, më fal nëse unë kam tepruar, po isha aty, ishte ora 2 natës dhe unë isha duke fjetur. Meri, të dëgjojmë pak Sarën, të lutem. Meri me sa duket kërkon falje në Prime sepse unë sot ju qasa vetë para, pavarësisht gabimit të saj dhe i thash Meri, a je qetësuar? Të duket, apo e ndjen si kur do të kërkosh falje për fjallin që the, absolutisht jo, tha për mua është njësoj, tha si kur të kemë thëni dashuri, ndërka unë ndjeva dy fishkej sepse për balë kisha bardhin, dhe ju drejtua dhe ati personalisht dhe të dyne e kemi mbajtur vetën jashtë masë shumë,
Ishte totalisht ofendim edhe diçka, sepse ishte pjesa më rëndësishme, ishte afrimi im ndaj teje. Në momentin Ervin, të lutem, në momentin që ne kemi një kontroll nga psikologu dhe kemi marrë një konfirmim për të futur këtu brenda, jemi të gjithë në një nivel të barabart dhe sigurisht që unë nuk kam se marë parasysh disa persona të cilët i japin krah merit edhe në gabimet e saj. Për mua, kur këtu brenda i e gabim dhe nuk me intereson kush je. Dhe në këta persona kë përfshin? Afrimi im, ja të sorë edhe pjesën e afrimit fizik. Afrimi im fizik erdhi sipas. A e di ç'të bëj unë ty? A e di ç'të bëj unë ty? A e di ç'të bëj unë ty? Ju afrohat me çfarë do bësh? Çfarë do bëj unë të bash ato do bëj ti mua? Si lojtare, e ke gabim si lojtare, prita madje edhe që të bënte me mua ndoshta atë që bëri me Rozën dhe Drinin në mënyrë që të eliminohej. Por nuk do. Nuk është kështu. Por nuk është kështu, Sara. Një sekond. Ule dorë. Ule se shikojnë. Askush. E hamë. Po të shikojnë. Askush. Nuk e di se çfarë ka menduar unë atë moment, sepse ka pasur dhe njerëz këtu që kanë menduar që unë do rrah Merin, po unë nuk e kam vënë të vinë në Big Brother për të rrahur Merin. Në qoftë se ka një njeri që ka menduar që unë do rrah Merin, atëherë nuk di se ç'të them. Mbarove? Po mbarova Arber. Lëvizja jote me hapa të ngadal drejt Merit ishte kërcënues. Isha lodhur me Arber, kishim 8 orë që po durojmë. Ishte kërcënues. 8 orë. Mund të keni edhe 18 orë, por ajo që bëri ti nuk ishte normale, në mënyrën. O, vajzë e dashur, po unë së të ndërprejnë atë. Oke. Pse mërzitesh? Po si pse mërzitem? Në që një, flasë me rrasë, le ti, flasë unë, që? Pse mërzitesh? Po të dëgjoj. Spari, mos të mërë përkejsh kur them për dorën, se kur e qotë dorën, ashtu duke si kur i thurë robit mjë gojën. Buktam? Jetën e përgjishtë. Jo, ishte mos më ndërprit, në faktë që shakohat ke folur. Në kuadrin e fjalëve dhe diskutimeve që ju bënim njëri tjetrin, tashmë veshë i më shumësuar e që ju qasë i keni thë njëri tjetrin. Dhe nuk mund pranoj faktin që ti afrohesh në atë një mënyrë dhe u mua me kryojë për shtypjen si kur dojë t'i gjuaj e Merit. Jo, isha thjeshtë e lodhur. Dhe fakti që tjetra të thotë... Shikimi jo t'ishte kërcënues. Jo, shikimi im ishte qëfar do bësh. Ishte kërcënimi gjallë. Qëfar do bësh. Qëfar do bësh. Qëfar do bësh. Qëfar do Meri dhe Ilnisa keni mbaruar psikologi, besoj? Ishte kërcënim i papar, erdi si kamikazi keq, kundër meje. Ilnisa, më të flasë, keni mbaruar psikologi? O Sara, në qëfë se ti do... Sara, më fajtë. Në qëfë se ti do që ne ta besojmë që ti... O Sara, në qëfë se ti do që pak të nusë, këmë flasë për vete, ta besoj që ti po shkoje për ta përqafuar Meri në rejnë, bo? Sigurisht që jo, nuk shkoja për ta përqafuar. Se nuk ka marrë në Big Brother të rrahë Merin. Tani të gjithë ne e dimë që Meri është impulsive. Jo, se jam impulsive fare, janë shumë impulsive dhe nuk e kuptoj për qa e falin ka shumë këtë njeri, jo vla. Sepse kjo flet dhe bën qëfar i do qefi dhe të gjithë e mbroj, hëse është, që do me thënë hëse Meri është? Unë nuk e kam kuptuar këtë fjalin në shtëpi. O, Sara, po se kuptoj do të. Sara, atë fjalin gjatë lojë, sa e ke përdorur ti? Atë fjalin që nuk po kupton. Nuk më kujtohet, a kemë thënë, sepse ne rrim dhe pa gjumë. Se i keni përdorur të gjithu që ishit në atë grupë. Gjanë gjithë tensionin që u krijua... Dhe... Nuk më bajmë në të kemë thënë. Gjanë gjithë tensionin që u krijua gjatë lojës... Nuk se kam toleruar në asë moment. Dhe që ditë trisht ishte tension që shihej edhe perceptohej dhe ndjehej vetëm nga grupi juaj, se grupet e tjera nuk e kishin këtë tension, po... Sigurisht që vlem që të përgëzohen ata bashkë me fituesit, se kanë bërë një punë shkëlqyër, sidomos grupi i Romeos që ndryshe nga ju, i lanë më njanë edhe gjithë sherët dhe inate që kishëm njëri tjetërin, dhe i shkuan dhe i në fund gajës. Tani, ju nuk i latë më njanë, dhe Meri nuk e njohët kur nisi zinxhiri, Meri në aty e kishit. Mund të flasë. Dhe e dishit se kush kishte Meri, duke konsideruar këtu që mos të kesh kuptohet nga askush një temperament do shtatë ndryshëm nga yti. Nuk e kam zgjedhur, nuk isha unë lider, Jori. Po nuk ka rëndësi kush e zgjodhi, ti je pjesë e ekipit, çdo më thën kjo. Po pra, po bëra më të mirën. Nëse ju fitonit, fitonit të gjithë. Po pra, nëse humnit, humnit të gjithë. Dhe me asa ju kam ndjekur, ju të gjithë e humbë durimin. Të gjithë, sidomos gjatë. Kush më shumë, kush më pak. Dikush tha aty, Meri tha që ishim skuadra që shkoni më shumë në banjo. Dhe pini më shumë cigare. Ishim skuadra që pini më shumë të duhan. Nuk është e vërtet, është e vërtet. Kjo mund të ketë qënë zgjedhje pak
jo strategjike nga ana e Ilnisës. Mirë po, do doja të dija dhe pak mendimin e Albit, i cili u gjen në një skuadër. Albi në njërë më duket si kur është opinionisti tret i Big Brother. Mua në njërë më duket për është intruar. Do me thënë... Pres një deduksion logik të asaj që ndodhi si jashtë grupit. Fiksi, sot i uli për mua që çdo ky këtu, kur ishte bëj fjala për lojën e fasheta. Unë kam një optik tjetër në këtë rast që në skuadrën tonë ishte lufta brenda llojit. Në mënyrën si e shoh unë, shoh që kuptohet që Meri ka ardhur provokuar. Nga? E provokuar nga Sara, me këtë që pashtashti, se në ato moment unë kam qenë dhe me shpinë, pa tjetër. Por, unë do thoja me keqardhi që ka qenë e provokuar dhe nga Ilnisa. Sepse, unë e kam thë dhe Ilnisës dhe Merit. Një mik, duke konsideruar një mik në të shpi, zakonisht duke njofur dhe temperamentin, dhe në situata shumë provokuar edhe nga skuadrat e tjera, ti duke ditur temperamentin e miku të apo të mikeshës tënde, ti ke për detyrë dhe për borë që në të momentet të paralizosh. Unë pash një rast të provokuar nga Ilnisa në momentin e fotografisë i bëri Egla, që në optikën time nuk ishte një rast që Egla erdhi për të provokuar neve. Kupton, dhe fakti që Ilnisa ja tha në të momentin në gjatëzësia si për Meri me gazin, që fa për bën Egla, po nuk është rasti. Se mos e thoja... Atëre, do më thonë ti Meri ti hape... Do kisha një vërmëndje pa tjetër. Meri kishte një vatër atë. Kishte Jo, jo, unë s'kam fare tendencë kundra Merit, jo, jo, i Nisa. Dhe të gjithë ju më thoni vazhdimisht pse ti e mbron Merin. Meri nuk kam nevojë unë ta mbroj. Nëse unë mbroj, më mirë se ju të gjithë. Të lutem. Ja u the kundra. Të lutem, jo fare. Ilnisa, më fal, Albi vetëm një gjë. Ilnisa, askush nuk po thotë që ti e mbron Merin. Të gjithë po themi që ti ndoshta e përdor Merin, jo që e mbron. Nuk ndo, dhe nuk e toleroj nga asnjë banor. Po mos e tolero, po. Jo, nuk e toleroj se nuk është e vërtetë. Këtë pyetje kemi ngritur, domethënë e përdore apo e mbrojte? Nuk është e vërtetë. Unë këtu nuk përdor askënd. Do doja të falenderoja Vodafone Rrjetin numër 1 në Shqipëri, kudo dhe gjithmonë me ne. Presim pak dhe kthehemi sërish këtu në Big Brother VIP 3. Tani, do doja të flisja pak me dy nga djemë të shtëpisë, të cilët janë përplasur fort në momentet që ishi duke bërë sfidën e skuadrave të lidur me njëri tjetërin. Jam duke folur për Julin dhe Meritonin. Një shaka në dukje shaka nga Juli është marë shumë keq nga Meritoni dhe djemët janë përplasur shpesh dhe fort me njëri tjetërin. E shojmë bashkë në këtë klip. Dori dy rruga, o mu zonë me mu, o me gjyën e fjerë. Unë rëndë parë asë një prej gozav nuk e kum gjujt, me carën foli për i popin, me riken për ashtu e kemi ato gjona tona, me i njësën për ashtu. Ska ma si tendenzë, dhe si se shofarë si konkurente, dhe shofë shu si një kalim tarë, që do rritësat i dhe ikin, nuk është problemi një. Mendoj që Juli ka shumë angësi në këtë shpi, dhe shumë të ndicjot, dhe patutat i thot gjithmon me një qëllim të keq. Ska ma si komentë. Ase dhe një? Ja, si a blet varë. Po në mendoj që kjo se përbalon heq me nejnë brenda. Edhe pak lodhër vetë, po edhe thërë po eci. Sepse e sho që s'ko kapacitet. Si e shikon raportit të dyve? Kam një respekt për të dy qonat, edhe Meritoni e di, edhe Julit ja kam bërë të qartë këtë gjë karqi Meritonit, dhe unë vazhdoj këtu të endem. E njështë të paket gjandin e dhe? Në mënyrën time, po. Bravo. Ti e di? Shikon? Po ti ke nevoj për konfirmime që po pyte... Ti Meriton, nga ke gjak? Shko e intervjës. Jo, nuk mora. Ti ke nevoj për konfirmime të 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 përsa në një. Desha me dit. Gazin po ma përdor. U s'di me përdor asni. Për gjuj që e gurin lakë gji, fojna në nejna. Juli u shpremi një fjallë që lënë sështë e bukur, me pa edhe me dëgju asë kosh. A p*** po shumë? Fërfësish. A p*** jo. Sni ba da të qatë. A p*** po shumë? Nuk jemi na aqë mirë sa ti më ma thonë mu këtë qarë. Po më sua vla me këtë ajgore. Guys, this is not, please. Po jemë su me këtë ajgore, jërë.
Unë mendova që meritoni e mor për Inisën. Sepse shënca ka edhe po të ketë qenë. Ky si tha ata. Do mua që më interesonte që ata të linin lojën pastaj. Nga ana rregull. Unë sa një meritonin e di që she percepton. Unë thashën shumë. Doli Inisa i tha rrugaçe asaj. Ndërhyrin ndonjëra nga ne ti thoshte unë sta lejoj ty ta thosh fjalën rrugaçe. Të gjitha. Kujt asaj aty. Unë realisht me Julin që nga nesër, ai në gjumë, unë në gjumë, ai qurë, unë qurë. Ti në pijame, unë pijame, ti në bazen, unë bazen. Ti ke me folë, unë mi te e ka me folë. 5 muj ditë, kena me lujë që shtot, veç me të personalisht. Ku pe qëtë nivellin të shqiptarë në Shqipëri? Ku jem su në Shqipëri të kështot? Familë e shqiptarë janë ndeshme, o vlaqko. Së më nështi me thonë Shqipëri, jem su kështot. Qka, me këthy tash veshin, atë që 14 ditë e kum këthy veshin. E kum kuptu kur njetën kërcnimin me sy. Kështë që ka dzeja vlajt ma, për nëse është lejtari ju vi preferum, edhe keni qef me bo skema me ta. Po ka dzej vlajt ma, që me sy e nuk kumësune kur është kërcnun a i kush me sy. Meriton, ju duke thonë diçka për vlajnë? Jënë të thonë diçka që mi ka dzeja vlajt ma, edhe ty edhe krejtle. Nusë dërhy, asë një. Keq, sune kur... Jo, ja, vesh për t'kallëzaj, se me sy s'ku mësu në kur është... Me mësy, nuk e dion e me sy kur mësu me kërcnu këto. Dhe vazhdoj të mendoj që është një adolescent i moshës madhore. Meriton, do doja ta nisja me ty. Në fakt, ishë më dhëmë për parësi Julit, po okej. Urdo? Po urdo pytja. Ishë më dhëmë për parësi Julit, po... Doje ti të fliste Juli për para teje? Po. Okej, Juli? Po, okej. Atëherë, kam thënë dhe në dhëmë të refimit që mendoj që ishte në kufit, mendoj unë, mund të ishte e pa vërtet, këtë do në e thotë meritorit. Për që kanë kufit, vlaçka? Jo, në kufit e... Pra te pra që thashë, në kufit e kërcënimit. Pse? Jo, me ndoha se u afrove, si që u afru Sarat e Meri. As pak, ato u pa në kamera. Nese, nuk kanë... As nuk ishte më kërcënim. Me ndoha unë, mund t'jem gabim. As nuk ishte më njërë diqka kërcënu, se isha ullë, diskutova me ty. Me ndoha unë, mund t'jem gabim, thashë edhe. Mund t'jem gabim. Po me ndoha, bën me mendu. S'lejot as me mendu. Po më vla u lejot me mendu. Dhe her pas herë, meritoni... Realisht, në mënyrën që është qasësh, në mënyrën që është ignorant e tjere, në mënyrën si fletë, në mënyrën si shprej batutat e tua, shpesh herë unë mendoj që peri me e ti nuk mendoj. Oke, nuk mendoj. Ma mund të flasë të shumë? Po, vla, vazhda. Her pasere meritoni ka këte që mos e thuj këte, sa tje mund këtu, pra është do me vu ca regula në bi regulat e vlajtë madhë. Mirë po, unë i vetëmi... Mos e devion mua betin atje. E vetëmi a kontrat që kam këtu unë është me vlajnë e madhë, me Big Brotherin, dhe asaj kontrat e për i përmbahen. Se dina se që një fjallë është themun këtu, i di shumë njërë dhe nuk më dalon njëri të them fjallë të mija. Po s'ki të drejti më mu qasë mu audhive më ta në shpreje. A të flasë unë. S'ki të drejti kur dalon i fundi për i toaljetit. Unë kam të drejti, vetëm majnë të dalon. Tani ti qënë s'pe qenë. Për mu personalisht mu këthy me thonë atë fjallë. Edhe njërë, atë e thashë në grup. E thashë në grup. Ajo është një E keni bo këtë batutë në gjash me nxesit. Të lutëm. Që s'ka lidhje me batutë të nxesit, si ja ke njës me ditë edhe orën këto.
Urdo, unë di dorën? Po do e djosh më ngjesi se dina. Ora po them që ishte një batutë orëve të vona, ishin plot traskapit, edhe një batutë, apo që të keq. Nuk ka të bëj. Nuk ka të bëj me lojën. Ishte batutë. Tani a mund të flaso gratë? Ishte orë von. Ajo është batutë gazit, nuk është. Ajo është batutë. Edhe jotja mbas gazit. Nuk është. Po meriton. Tani unë mendova edhe herë Ledion, ta çoj deri në fund. Mendova që se më bën kurioz meritoni sepse në këtë moment, domethënë për te asaj që u tha në klip që produksioni favorizon Julin, thotë edhe tani që Juli di orën. Çfarë po insinuon meriton, se jam kurioz. Jo, thash ja pas ke nisë edhe me ditë orën, se po thonë 6 më ngjas. Po më ja shpreh, shpreh më nuk ka lidh. Po, ke vetë. Shpreh për 5 mjesë gjatë. Do të thashë inteligjent. Do të thamë thonë që ja ke nisë më bëj inteligjent edhe me orën. Kjo është atë çka do të thamë thonë. Po, po, ajo që ti the në dhomën e rrëfimit nuk ishte çështje inteligjence. Po mes të devijojna mua bëti me shku te dhoma e rrëfimit, se si ishte dhoma e rrëfimit, ishte dhoma e dhuratat. Jo, po është. Po te vazhdojmë te pjesa pse filloi gjithçka tani dalim te ai, sepse jepim kohje tjetër bashkëbisedimit tim dhe Julit. Po mendoj. Dhe për ato do tani përgjigje, pse jo? Ju dakord? O meriton, fal, po të ndërpresme që edhe i dhe fjalën Julit edhe se lemë fol. Tani pyetja ime është pse Juli është i preferuari? Se për mua ajo fundi i asaj videos shpjegon gjithë diskutimin dhe debatet që keni pas ju. Por rënd të parë na e dim çka flasim brenda në dhomë të rrëfime ose në Wish Room, mund na pas një debat mes neve cilin se transmetojmë me para. E dyta, po ti nuk ishe vetëm aty me jeton, ishe me gjithë grupin. Ka lidhje, juve ju konvenon kështu, respekt për ju. Jo, nuk na konvenon, po themi për çfarë pam. Pjesa pa merak, ndërsa për pjesën si e tha ajo, un mendoj se spemoj sakt. A ishe në grup apo jo? Nuk pemboj mend çka më ka thonë brenda në dhomë të dhuratave. Po më tha kërcënim, thash, nuk e di, thash, pse po merrni kërcënim, sepse s'ishte kërcënim. O zotrim, falë minutë, më falë minutë, burse. O, falë, zotrim, falë, o vllat, lutem më burse, nuk je drejtues i emisionit. Aty ke thënë, Juli është i preferuari i produksionit, lutem ma shpjego, për këtë po pyes. Po më ke thënë ta shpjegoj. Në mënyrën që shma bëni ajo pyetën, e thash, falë, a është i preferuari i Juli, apo çka, sepse unë e kam të drejt me debatu me ta, në qëtë përgjigje e kum pas ato që e kum thonë. Kuptor, meriton ti e ndjerë i, le themi, provokuar nga Juli të biseda që ndodhi në fakt, edhe për para asaj batutës? Në fakt, ka disa ditë që, ka prej ditës parë që Juli ka disa batuta edhe tendencioze dhe mënyrën si flet Juli. Në momentin që dola i fundit prej tualetit, sepse ishim edhe ne të lodhur, siç ishte edhe grupi tjetër. Po pashfar, ku doli pari i fundit. Po ti s'po sheh kur, bella, që sinqerisht. Po siqë më ishive edhe jerë video në ke gati në koridor. Se len me fol Gabrielen, s'she. Se len me fol dikon tjetër, s'she. E bon një batu dhe përdor në falj, se është nështë a fjallë ju e duhur gazin, thës se përdori. Mundo është me gjunë një mënyrë ose tjetër një fjallë, cilën ka 100 kuptime, thu hajgare. Thëmë pëse fe këtë njërë, thu, okej, okay, më falë, edhe ti një oranë. Të gjithë ato i bërë njërë ti. Njërë ime, nëse të pëqen mirë, së pëqen, dhe është një mënyrë, jo, të ideale, ti, më falë, më ndërë, pashë dole i shë koridorë, dhe dërsa për fjallorin, ti do me ku regullë, ti thu, kur ti e mund mos e thuj, kur ti e mund, dërsa do t'i themu, ma, ti si dush, unë do t'i themë, gjohë, nëse së pëqen, anko, ashtë, jetë, shëtë, sepse Nifer që jeni njëri prej artistëve. Tani edhe një herë meriton. Edhe një herë çka kishte këtu me bëu atë reagim se kuptova. Un thash i gjon grup. Çfarë bonem fal shprehje se po bin prap në nivelin tonë. Tani un thash i gjon grup. Ju thoni, këtu janë thënë lloj batutash, tash ju kujtove te ajoti. Ti ishe nervozum për lojës të thujit. Jo, unë s'kam provoku, as kam me provoku se nuk jam target im. Nuk jam target im ti. Ne jo si janë fare zuhet provoku fare ti, unë zuhet fare me ty. As ishte fare provokim ajo. Ai është i bashkë. Juli, meriton. Ja ta kuptojmë edhe ne se jemi komplet pa qartë, sidomos për pjesën se si meritoni e ka përjetuar edhe atë pjesën e preferencialit për gëzelurit e ku diun çka ka thënë aty. Tani unë dëgjova edhe që ti kryesisht e ke thënë këtë gjë se je ndjerë kërcënuar nga Juli. Do shta ti e ndiri kërcënuar unë e parë si gotë, jo fenduar, si femër, nuk... jo, të dhoma rëfimit, ke thënë konkretisht kërcënim, me sy. Jo, unë jo, jo, është e kundër të akundër. Juli është ndiri kërcënuar. Jo, jo, nuk jam ndiri kërcënuar, me ndova, Juli ne kuptoj. Do ta sqaroj thash me meritonin, ta sqaroj veç. Meriton, mua nuk më duk fare sikur Juli kishte ndonjë lloj agresiviteti në përgjigjen që të dha. Indiferentizëm po. Unë veç që më di i ofenduar se ke këtë që uptu më falë klutën. Okay. Unë veç që më ni i ofenduar,
Juli pas ka thonë që unë mendova që më ka kërcënu një mënyrë, për do e flasë me Meritonin, unë realisht vetëm ju mni i ofenduar në fjallin cilën e tha Juli në momentin që dola nga tualeti. Kjo është. Dhe nuk e pranon atë në sqarimin e Julit? Jo, more, e pranon sqarimin e Julit. Por nuk e pranoj mënyrën si Juli kërkon falje, sepse unë e erdha dhe i thash, vla, pse e the këtë mënyrë, pse kështu i dhash, dhe kjo tha, okej, fal, edhe injoroj një farë mënyre. Dhe mënyra si e bëm kjo këto, fal. Thash, seriozisht e ke, pyta, seriozisht e ke, po mënyra si pyeta më zotni, thash seriozisht, thash seriozisht. Po çfarë kjo? Ti të mvish mua më mëse ti mosh të mdu mu. Po ku jem çu ti më thon këto? Po sta lejoj fare më meriton. Në mosh. Tjetër herë mos mua afro fare vlla me pyet ku jem çu ti. Nëse s'pëlqen fjalët e mia vazhdo vlla. Okej, doja të dëgjoj pak Gabriele, Gabriele. Ke seriozisht apo jemi? Doja vetëm diçka që ngjova nga Juli. O Jul, o Jul, o Jul. Pa jesh patutë po. O Jul. Doja vetëm diçka që ngjova nga Juli që tha meritoni. Meriton, falit sekund. Porno. Që tha meritoni përdor sa fjalet sa kështu që do të vej, si të tregoj që si të veprojmë ne ca rregullat vetat. Ndërkohë që una jam në aspektin që Juli ka vendosur rregullat vetat, për shembull, vendi ku është aty nuk e lëron asnjërit. Kjo mendoj se është një rregull që ai po vendos, edhe disa gjëra tjera me këtë shprehje që thot Juli, për shembull, nuk do të merrem asnjë, nuk do të bëjmë asnjë. Ne këtu do të flasim me njëri tjetrin, ai ti injoron. Kjo thjesht është një fakt. Po më ti injoroj, është puna ime, më jep atash këtu. Gabriel, është puna ime, ti injoroj, është puna ime. Okej, më ti vazhdo. Çfarë do të se kuptoj më? Edhe unë ka Gabriel, o Gabriel, meriton. Ori, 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 ju çfarë halli keni të vi Juli ju përgëdheli o burr? Ju fërkoj. Ori, më lutem. Më fal, thjesht që kapa një një shprehje Juli tash që mendoj se është gabim. Po shet drejt aty morë në lojë, ti zgjidh lojën tënde. Gabriele, po çfarë kërkoni? Se jem su me smelon kërkon me dëgju. Ty fillu prej momenti tri rastet të Gracianus, cilën të tha direkt që më pëlqej, si erdi këto, dhe Gabrielën dhe disot e tjerë, prej sotin, momentin që fol të kena me fol kejt mizonin. Okej, fol të kena me fol kena me bakar. Fol më lëtë, fol të kena me kënuna kena me kënuna. Okej, doja të dëgjoja dhe pak Dejan, Dejan. Në fakt, unë do thosha që, se e përmenda dhe aty në klip, çdo njeri këtu, është i lirë të thoj atë që do, për aq kosa nuk dhunon ose nuk prek ca gjëra shumë delikate të tjetri. Kemi dëgjuar idiot, kemi dëgjuar debile, kemi dëgjuar ignorante. Tani unë nuk mund të ngrihem dhe të them, s'ta lejoj unë ty ta thuash këtë fjalë, sepse çdo njeri e thot atë fjalë, ose tregon edukatën e vet, ose tregon inteligjencën e vet, ose e përdor për lojë për provokim. Çdo njeri është i lirë të thoj çfarë të doj. Unë kam të drejtën të vi dhe të them, mua nuk më pëlqen që ti e thua këtë, ose mua nuk më pëlqen kur ma thua mua, po ky morali tepërt më duket pa lidhje dhe i pa kuptimt. Ty të duk kërcënim qasja që meritoni kishte ndaj Julit në ato momente kur ishit në living? Në fakt kam qenë edhe shumë e lodhur, po që e parë që u afrua, e parë që donte me patjetër, e parë që ishte shumë i nevrikosur, e parë që Gracianus ja bëri dorën copë, por nuk jap dot një gjykim të qartë, por që dukej sikur ishte mu duk, kjo është thjesht një përshtypje ime dhe nuk flas dot me siguri, por u duk sikur ishte pak qasje kërcënuese. Besoj dora e Gracianos ka hequr më keq se sa në sezonin e shkuar të Dancing with the Stars gjatë këtyre ditëve. Dorën e Gracianos për shkak të lëvizjeve tona dhe i kum thon Graciano hajde. Jo, po e pyes posaçërisht pam dy skena, skenën që ishit në living dhe skenën që ishit në wish room. Do të pjesën kërcënuese që Graciano dukej si mos më keq të paktën me syrin ton, ëh, sepse nuk e qen aq keq, po. Është e vërtet, por nuk erdhi as pak me qëllim, meritoni është një natyrë shumë impulsiv dhe shumë i drejtë nga krau tjetër. Dhe pa tjetër që do të aduroja atë dhimbje, sepse në qofë se do reagoja ndryshe... A të duki drejt reagimi i meritonit nda Julit, Graciano? Deri diku po, deri diku jo. E them këtë jo për të më qef mazgishtit, por meritoni më shumë ishte i ngarkum edhe me situatën që kishtë ndodhur 3-4 herë, brënda ditës kjo situatë. Pra ndaj meritoni shpërtheuses, qofë se do kishtë ndodhur vetëm një herë, më besoj që meritoni besoj nuk do kishtë shpërthe. Gjithë gjë erdi sepse ishte përsëritur situata, ishte tepruar, dhe prandaj meritoni ka kaloi në ato nivele. Kjo nuk e justifikon faktin. Dua të dëgjoj edhe pak Bardi. Por, kjo është. Dërsa për pjesën që tha, më falë. Bardi? Unë e mënoj që su kona në spa kërcënu, se mesoj një meritonin, e kam edhe shok jashtë, përmërsisht Lewis, unë isha ofër Julit,
Edhe nëse i keni po me të nësragova as pak, shok tu. Nëse i shkërcnuse, me sa e një meriton edhe kam shok, do i kisha ndalë, nuk do i kisha lonë me bona i gjest. E kuptoj. Nuk i shkërcnuse as pak, zhënë të thjeshtu debatu njëjtë si kur që mendoj që ke edhe Sara me Merin. E kuptoj. Meriton, a mendon se mund të ketë një rrugë komunikimi mes teje dhe Julit, apo e shikon të pa mundur, duke qënë se mbas dy javëve, juve vazhdojnë të jenë? Në herën e parë, kur erdhë ma dha një këshilë, cilën s'ja kërkova dhe vazhdoj me thonë, unë nuk marë këshila, aty prej asoj, aty unë alëm, unë falëm edhe patëm një komunikim për shkak të vendit dhe i njësa më tha, diskutaj, sene, okej, kaloj ajo, prej sot unë me Julin, realisht në kom asë një loj diskutimi, asë një loj komunikimi, e kom thonë edhe adit Juli, kur vazhdojnë folë, flasën e Juli, kur vazhdojnë kënën kënën, dhe do vazhdojnë kështu lojen, tash loja është kështu, po më ndojnë një loje 5, dhe do e vazhdojnë lojen e 5. Për mu nuk ka asim problem, unë nuk jam këtu me nda asë toka, asë pasurime meritonin, për mu është një banor i kësaj shpije, në që se ka dëshirë të komunikoj, unë këtu jam. Nëse s'ka dëshirë të komunikoj, të vazhdoj të flej gjumë, për mu s'ka si problem. Unë këtu jam. Gjësëse. Okej, Ilnisa, a e ndjen veten si mes dy zjarësh? Nuk besoj. Ja, okej. Se cili në këtë shpi ka mardonjet e ti. Okej, okej. Si shka mund mardonjet e mija. Okej, dakor. Që, ja, nuk besoj. Bukuri. Më mbyllën i lidhën me shtëpin, do të them të kjo pas pak. Sfida që Big Brother ju ka dhënë këto ditë për të lidhur me njëri tjetër në tre skuadra, shkaktoj debatet të forta në momentin kur skuadra e Julit vendoste që ta linte garën dhe skuadra e Romeos u shpal fituese. Romeo dhe Juli filluan të debatonin në lidhje me mënyrën se si shkoi loja në përfundim. E shohim bashkë në këtë klip. Meta fatja, ja ku merë, ku një një regullë. Fute me një parë, si e një parë. Qikë se dre s'kemi? Një karakter? Kuka pasë? Meta. Kuka pasë? Sa një të rje? Ate me bajnë tu. Prisha e lojës nga Ana Jon erdi pas një vendimi personal, nuk është se ishte vendimi gjithë grupit. Zashtë tjetër të aletë nga shumë e pista dhe më erdi shumë atyshën që po mbusha, thash, nuk duhet e adim nga e... Se e prejnë, më përdo? Ma e prejnë, që pati në tërë? Gocët për me hy në banjo, ne kur e diskutum të gjithë bashkarisht dhe ram d'akord të gjithë bashkarisht përfshi dhe Fationi. Po të gjohë me mora tës, për të fesh, sender, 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 Kur vu më lojën, në fund të dhomë të gjumit, edhe tha përdori Zotin. E thonë se e kanë fitu bukur, në përdori shumë keqëve. Ska pa i minë, më jo, nuk ka pa i minë. Vjero me rinë, të falë, të falë aty me ty. Për qaj e fërë? Të serë dhe të falë dhja aty, nuk mori avdezje, së falë. Ska pa i minë, më bërë. Nuk e kom e ty, e kom. Ata është të përdori. Nuk e rinë, a i kur ishte loja, e rinë sot. Thuj ti mu, a kjo pa drejtë e që i bërë ajtë. A dash besën? A u fut mërën, pëse në thot pa di një? Pse në thot në Futu vlajta, baro futu. Ashtë pra vësimtarë dhe i thot o ti je pa krip, pa dinjit, pa karakter, pa sedrë. Si sedrë, ti karakter. E përdore. Për qa e përdore? E përdore, si i thekti pa sedrë, pa karakter, për përdore. I kësha gjitha për ty, blava. Për mu? Për ty i kësha. Për mu? Se ti ishe lideria di grupi. Për qa e këtë? Ti ishe lideria di grupi dhe nuk luet pisa. Unë dash me hy. Nuk luet pisa. Përdore abdesin për të punë. Lideri grupit që mori vendimin për të blokuar banjë. Në më thire vini mu falë. Po. Unë i thash, jo, se jena të rrujt toaletë. Po sepse ta ka dhënë detyrën a i, kur sa ta dhe dhe? Jo, jemi bashkë gjithë. Unë e zdi ishta mu falë, mësë me u kërkush ljojë. Edhe i pare që ta shenë me mora abdes këshonë.
Po, asum ju. Do t'ine mrena dhe burra pa karakteret paset. Po që po nga blokojnë banjo do t'le? Në momenti që i Savinit i dham besën njëri tjetrit, nuk po linda artën të futej, vla të sarova pas. A the du me hymi mora vdes dhe? Po dhe mora, a the ta se fillim. Ka që është historia. Edhe te vaska mund marrë që vdes. Ti e përdoja te për diçka. Na the pa burra, pa gjë, na the. Pa burra, blokove banjo, në e vizitë që blokove ti, ore banjo. Nuk u preka mu, nuk u preka. Po si së preke gjë është? Nuk u preka mu, u idhëll netën prap. Ore jeti lider, jeti vendos ti atë. Jo me jeti vendos grupës, jeme shumitë. Jeme shumitë, jeme shumitë. Por banjo, gjithë në grupë e mora venime, po që keni mora jo? Po blokoj e banjo në shua, sa të lamë mu futë, mu futë. E keme kamra. Futa po me si po e bëja. Jo më vlo. Tu dalë dhe pa karakter, pa dignitet, pa të. Jo më dalë, ku kanë qënë brënda. Kim tha do mori Romeo vdes. Ne kena dashme buku banjën që diet. Çimroll. Edhe tha Bardhi, nuk bllokohet as oshty merr vdes ky njeriu këtu. Edhe e lam. Kush falet do hyn banjë fik muhabeti. Tu jemi në gabim. Një gabim e ti Romeo do të fal. Jemi në lojë. U sqarova me ti, po flas me kët. Me të thjeba mos fokan këtarin po. Nuk kam gangster më po harrova. U sqarova binda ti po fani më zonë. Hajde. Brat, ves ti reagove kesh, ku ndo dha besa. Po që fëtë minde kesh për vajta që nuk shkoni do tualet, pëse nuk e prisja? Këtë prisja? Lojo, pra, momenti që ti e femër vetë e legjit të goca pa shkuar në tualet, qa po më thuar? Qa po më thuar? Edhe kjo që thua lojë pisët, po po. Unë nuk ruaj tualetet. Po, po. A kishe besë? Po. A e more besën? Po. A i rrejtë? Dhe nuk e zbatove se s'po e lije kështu nuk brota. Usë zbatove nuk po e lije, i rrejtë kështu. A zbatove unë besën? Bolli shpëtësove situata kështu ta një kotë. Ne nuk ndjeshin kesh ku nga tretoni që t'pa karakter, pa dignitet, hajnë, usë një në të bërë. Po që ke bërë, se ke ruaj turbanjën, që ke bërë. Për sa ko ti nuk thyë në regullat e lojës që t'ka dhënë vlaj i madhë, ti e okej me regullore. Të nevoja personale kush përdoj. Tani ti, mos luj me këte histori. A ti e me do vërtet që jam pa karakter si rok? A me do vërtet të zuj? O, plako, si e luaj të lojnë atje po, plako. Ba e mend të, pra. Këtë maj më tunë, ora. Ba e mend. Këtë maj më tunë, ora. Si e luaj të lojnë atje. Këtë shumë të shumë të lujnë lojnë, si të mund pitas. I ka i një parë që gjithë si luaj lojnë. Loja me teritorët. Unë e lë fare lojë, ndërkohë që ne ndajmë gjithë madhës gjuar, ju le fjeti gjumë. Nuk zgjedh atë mënyrën e drejtë për të fituar. Ju të respektoj maksimum për besimin që ke. Po, pa tjetë, nuk e vëtë diskutim. Dhe ti nuk mund më kthesh mund dhe fjallin pa karakter. Kur në botë? Deri banjot më orë për banjot ti durova gjitha. Të durova femër, fustan, han banjo, buk banjo, ti durova gjitha. Ke nxjerë sot nga goja të merë. Do doja ta nisja me Romeon, i cili, si që dhe e pa, me Julin pati një troshitje të rëndë. Romeo. I pa karakter, Juli... Dgjo, unë doja ta nisë nga mënyra e lojës. Unë kisha në dorë bashkë me grupin tim, këtu kemi kamera, nga momenti që të mund t'i lija jashtë ata, pasi dolim nga këtej, gocat mua më thënë, hajde i blokojmë banjën dhe ju thashë jo, ne do luajmë drejt. Edhe në momenti që të gjithë vendosën që të luanin pisët, që i den e kishin nga dea me sa po flisin dhe që parë, a ishte mendimi im. Dhe kush u prek, e preu ose kundërshtoj. Nuk ishte punë... Skali. Po, a nuk mendojnë që ishte një zgjedhje e zgjuar strategjike? Ajo ishte, më falë flasë, ajo ka qenë zgjedhje pist, sepse ka thënë vetë Juli. Ajo ka qenë zgjedhje e pist për të fituar lojën. Ky është fakt. Unë së mendoj se ishte zgjedhje pisht, se për faktin se Romeo në qofë se do kishte... Pista mund të ketë zgjedhje, por ama ishte vetë një lojë do të zgjedhje të fitosh. Po jo, se mund të fitoje edhe ashtu si fituam ne. Si do, nuk fitoje dot ashtu. Jo, se edhe Romeo mund të priste atë qofë do shkonte atje dhe u gjitë puna. Pastaj mënyra se ne kishim problem te grupi jon, siç ishte rasti i Fationit që u tregu shumë tolerant edhe e ka marrë me sportivitet atë lojë. Jo, Fationi u treguai drejt, jo tolerant. Nuk ishte treguar i drejt fare Fationi te loja, sepse i drejt se fitoi. Nuk ishte i drejt e pjesa lojës. I drejt se fitoi Romeo, normal. Kishim një shpërblim brapa dhe jemi në lojë. Po çajmë këtu për të luajtur? Po për lojë. Kishim shumë të dy pole, as më ndaj. Kishim shumë të dy pole më shkuterin fund. A mund të flas? Pa bllokuar banjo. Të dy varet që ishte shpërblimi. Pse s'zgjatet këtë rrugë?
si nuk e zgjodhet të shkuderin fund. Ne do ta fitojmë. Ne do ta fitojmë. Të dy derisa të bën gongu fitimtar me dal. Ju zgjodhet më shumë për ta. Fitoi Fili ka strategjinë e vet. Po mbra me kupin ti. Të dy shkonin tonë. Ka kupin ti. Të po them una, kishim probleme brenda grupit. Okay. Do flas njëri tjetër apo ta zgjidhun? Ta zgjidh. Nëse mundi do flas unë, nëse mund. Po Romeo, mbaroje, mbaroje logjikën që kishe. Po të unë si si kryetari grupit që më bëhet shumë qefi sepse doja të provoja që gratë e vajzat mund t'ia dalin ndonjëherë dhe më fort se burrat. Gjithmonë ja dalin. Doja të provoja. Jo. Do doja ta bëja me provë. Të gjendë ashtu doli. Fitimtari ndonjëherë nuk komentohet. Ne jemi fituesa dhe kjo është e padiskutueshme. Ne kishim qetësi në grup, mirëkuptim me njëri tjetrin, dashuri dhe ishim 8 veta për 1. Ndryshe nga të dyja grupet e tjera. Të tjerat më duken justifikime. Lojën e pistë kisha ndorë për ta bërë. Nga momenti që mundi lia jashtë dhe i mbylla derën që e din që të gjithë e brasha ka ju hapa prapë, siç e bëte edhe ju dhe prapë hapët. Më tha një nga gocat, ai shkojmë dizën banjë, i thash jo. Kur kanë fjetur gjumë, kemi ardhur, kjo nuk përmendet, po kemi ardhur, i kemi ushqyer, ju kemi dhënë për të ngrënë. Dhe zgjemi në mëngjes, gjejmë banjin atje, pa aq më tepër dy goca që e din që vajzat këtu kanë sikletet e tyre dhe tani dalin me ledionin e kam tjetër, më dëgjoj të flas në fund. Me ledionin e kam. Me ledionin e kam. Edhe çunat edhe vajzat. Ti jesh në një lojë që duhet të fitoni, po ti e ke të që duhet fitoj vetëm unë, duke hedhur të tjerë nga dritarja dhe sot ai gjë. Po ne se u arsytosh ti u dera atë që ishit smur. Si se u arsytosh ti u dyja që ishit lojë, ishte një lojë më e pesta. Ai do të ndonjë. Dakor, ne duhet të pak një se e pa ka ardhur në një dia. Atëherë të flasim me radhë, të flasim me radhë. Dea, të dëgjoj. Mua më vjen për të qeshur kur dëgjoj Romeo Veshaj që thotë këtu loja juaj ka qenë e pistë, kur mua e pistë mu duk ajo çfarë tha ai. Për para se të kryente një ritual të shenjë duke vendosur në sedër dhe duke prekur një djalë i cili sakrifikoi ritualin e vet besimtar për një lojë, për një lojë, do lutet të mbaroj, do lutet të mbaroj, do lutet Romeo, do mbaroj, do lutet. Më dëgjoj, nuk të lëndë atë marosh, nuk dua të të marosh. Nuk dua, nuk dua, më. Êshtë momenti që unë nuk dua të të lëndë. Fjallët si ju nuk jeni burra, fjallët si për ju veqë fustat. Dhe, me atë djali unë e kam sjarua që unë nuk e dija të atot a i djali, o vajza. Të atot a i djali. Dhe ti e vajz vetë dhe ti nuk duhet i lije soqet e tua, që të buani në aty kur e ti shja me siklete. Ju goca që bëni si feministe. Ju goca që bëni si feministe. Ju nuk është të si njëra tjetër. Dhe ti je një nga ato. Ti je një nga ato. Ti nuk i përkra gratë dhe femra. Rëmu nuk i përkra. Gratë dhe bajza. Dhe mu se përdojnë një sekundë të flasë. Një sekundë të flasë. Se nuk e prisi e lojën që vajza a ku njëtë të rrora. Se nuk e dhja dhe kam sjarua në atë djali në atë. Jo mëse jemi në jetë unë atë të tërë. Doja të zinë kërë sakrifikuar. Një sekundë. Një sekundë. Një sekundë. Një sekundë. Një sekundë. A mundem të lutem? Jo. Më fal, ta bëroj një gjë. Ose më përdori një situatë do të jetë të flasë. I pari, jo ku duk loje pis. Fjalë fakti që ti ulërisje dhe bërtisje fjalë të tilla në një moment kaq delikat, mu duk se po nuk kot a mundem të lutem, të lutem. Fakti që ai përdori fjalë të tilla në një moment delikat, nuk a mund ta mbaroj manierën. Nuk e di as ai djali, nuk i smar atë se ai djali e di, po vazhdon kot. A mund ta mbaroj? Mos ta jo firmën. Është mendimi im dhe është përshtypja ime. Osa e bugur. Fakti që ai ulëriste ato fjalë përpara një në një moment kaq delikat, nuk më duket përshtatshme. E para dhe e dyta, fjalë të tilla si burra pa karakter, do ju vesh me fustanin të tjerë, të tjerë, ne i dëgjuam gjatë gjithë kohës aty dhe. Okej, e kuptova Dea, Arta. E para, jo nuk ka kaluar. Po e kuptuam logjikën, ti japim kohë të tjerë, Arta. Arta, po të dëgjoj. Në momente e kohë, vini i dha fjallën Julit, që na nuk jem të dashë me përdor për loj punën a avdesit, po është një proces që duhet mu kry, duhet mu kry, unë e më kone shtyp me prej Julit, se së më kalon me hi, nalëve që
pak, Romeo nuk ka mujt miloa, do më thonë kuon, nuk po më njit e njeri. Se nuk lejke me hi Juli, se me nëjke që është loj me shfridzur na. Dhe në momentin, Edhe në momentin kur ka thonë, kë jeni njerës pa karakter dhe pa sedër, ka dash me ju tregu që si unë ka e besojnë asë besën që u ka e jep vini, jo, së është e vërtet. Një moment, a mund të pyes Ervinin edhe Bardin, për ata që janë duke na ndjekur tani edhe nuk janë besimtar musliman, rituali i abdesit është rituali i larjes së duarve dhe fytyrës përpara se të falesh. Kjo është apo jo? Po. Ishte një mendim i Gabrielit që thoshte që ky veprim mund të ishte bërë dhe në një nga lavamanët në tualet ose tek vaska, a mund, domethënë pse duhej patjetër të hyej në tualet? Jo, dua të marr vetëm për këtë se nuk jam i sakt. A mund të ta shpjegoj? Edhe unë këtë dua të kuptoj Gabriele. Pra Ervinin dhe Bardin që a mund të ta shpjegoj pak Ledion? Po patjetër, këtë dua. Mund ta marrim dhe në vask, por hundët nuk mund të lahen dot në vask. Në momentin që marrim abdes. Kuptoj. Kupton? Duhet lavamani sepse është para të punë. Po, kishit dhe lavaman të tjerë në... Po, nuk mund ta marrim dot atje, jam për gjërat tjera, nuk mund ta marrim dot, dhe duhet në banjo për të marrë. Këtë u mundova t'ja shpegoja, Gabrieli, që nuk mund ta marrim atje. Në një farë mënyre, në më dhëmë, tualeti që ne kemi tu, mund ta quajmë dhe si abdesone. E kuptova. Më kupton sepse është vendi i tillë. Nuk mund të çfrym hundët, të laj hundët aty ku gocat janë të gjithë aty dhe edhe të gjithë banorët e tjerë. Në shenjë respekti të tyre. E kuptoj, jam shumë i qartë. Jam i qartë me këtë shpjegim. Je shumë i qartë. Unë do doja të ndija edhe ndjesitë tuaja, po të Bardit fillimisht, sepse ai ishte i pari që liroi duart. Bardi, si u ndjeve ti nga e gjithë kjo situatë, edhe si e mendon deri ku duhet të shkohet për lojë, sepse teknikisht Juli ka të drejtë kur thotë që asnjë rregull i lojës nuk u thye. Fiks, ashtu është. Por diskutimi këtu lind tek deri ku mund të shkosh për lojën. Na si grup se kishë mandë më ndërzu për asnjë lojë arsye në atë moment. Kishëm plan me qëtë dhe në fund, dhe në atë pikën ku Romeo nuk e kishtë dit, e së qarum, kishtë të qenë një keqë kuptim. Edhe mas 10 minut avë në Romë dhe akord, po... Nuk e ka dit, jëmë shumë i sigur që nuk e ka dit, se nuk e kishtë thonë atë kur. Mrena lojës, ka pas lojt 5 pej neve, po edhe pej ekipeve tjera, jo veç pej neve. Veç prej nes, jo, veç një sekund. A mund të them dhe edhe diçka të lutem, mua më vjen shumë keq. Po një moment se të dëgjua, një moment ta mbaroj bare. Për shembull, mos tani. Loja e pest fillimisht është me i bllokuar tualetet se na diskutuam më natë më herët puna e vinit që ka me marr avdes edhe na tjerë të rregull, po loja e pest është edhe ofendimet që na u bëshin gjatë gjithë kohës. Edhe na sreagojshëm se dishëm që janë kuadrët lojës, që gjatë ashtë dhe Romeos. Kur ke thonë burrat, komi ovesh, thonë të me fustan, ose pa karakter, ose pa sedër, eshtë, o veç të ambaroj, se tani keq kuptohet mendimi. Veç të ambaroj. Eshte me na provoku, me na nxjerr pe kontrollë dhe na me prit atë shiritin, edhe shumë regull, okej, na asnjoni s'kena reagu, është ashtu. Asnjo, asun, as Juli, as Fationi. Po pas abdesit, unë e morra personale, sepse mu vinim ftoj me u falë. Po, ato përdu me sëqaru. Edhe unë e lash... Po të pyeta që do vishë të falesh, do më dhe më te jam loj dhe nuk mundëm. Në Romeo nuk është informuar për këtë pjesë. E di sakt. Po, do më dhe më që tini qartë. Kaq. Okej, do doje pak mendimin e Arbrit në lidhje me këtë. Ledion, mendimi im është që spari Juli brënda lojës nuk ka shkel në e regull, ishte një nga taktikat që do më të përdorëte. Së dyti nuk e dyshoj Romeon kur në pjesën që është akuzuar sigur ka përdorë besimin e ti, sepse nuk kam argument për këtë. Madje kam argument tjetër që Romeon e kam parë duke kryer ritualin e ti shpirtëror dhe herë të tjera, brënda shtëpisë Big Brother. Për mendimin tim, si që shikoj unë, konflikti filloi kur Juli i hapi rrugën për të marrë avdes, por donte ta kishte situatën nën kontroll. Dhe situatën e vullosi Bardhi, kur pa një sëri diskutimesh me njëri tjetrin, ku indirekt nënkuptojshe që po i ulishe dhe rëndësia që ky ritual ka. Dhe preu shëritje. Në këtë rast, unë mendoj që të tre djemë kanë të drejtë. Juli me lojën që donte, blokonte vëndin që të fitonte lojën, por i hapi rrugë kura i donte të merrte avdes. Tani,
Rituali i avdes dhe i mund këtë pas dhe ne i pun tjetër në tualet. Kupton? Kështu që i ndoshta i është dashur tualeti për shkuar. Dhe unë ditë them që mendoj që i gjithë diskutimi është në momentin kur Juli donte që ta kishte situatën në kontroll. Pra, donte ta shikonte realisht a mos janë duke përfituar nga kjo gjë apo jo. Dhe do doja shumë që kur flasim për gjëra të tilla apo kur diskutojnë gjëra të tilla, të jemi më të kujdesshëm. Sepse realisht mendoj që në këtë rast të tre kanë të drejtë. Si Romeo, që nuk mendoj që e ka përdorur për asnjë sekond, si Juli, që donte të bënte një lojë, po donte të tregonte edhe i kujdesur për të mos u shqetëruar nga ajo, si dhe Uroj Bardhin që e preu se do të jepte fund të diskutimit. Po Romeo, të dëgjoj. Nuk e dha asgjë poshtë që është një taktikë juaja dhe pse e pisët. Është një taktikë, në jetë mund të fitosh dhe pisët. Dhe mund, po jo më është zemra ime, lere këtë më betë anë një ola. Lere këtë më betë. Më lini të atësë me ndimi dhe në fund. A mund të atësë me ndimi dhe në fund, ola. Më lini, nuk është e bukur, po do një të fitoni pisët. Qarën që ka? Dhe, unë u mërzita vetëm për një gjë, dhe u bëra me nerva vetëm për një gjë. Se, Juli dhe Vini dha besën me njëri tjetrin, që unë të hyja në banjë dhe të kryja abdesin. Dhe në momentin që jetë besën, lere ta kryja të punë dhe të dalë, dhe mos e bloko artët dhe këdera. Mos e bloko, pa e momin për të, momin për atë. Kusmo, ore, ajde besën, ajde të besën, ajde besën, ajde besën, ajde besën. Kur i ke besën, më li mua të gapoj, më li të gapoj, ola. Ajde besën, po që do ka jetë a një, nuk të vritëm, dhe. Arta është një video është brunda. Arta për të diferenze, më li të flasë dhe në fund. Të lukë më më flasë, më li të flasë. Më li të flasë, një sekund, një sekund. Arta është shyë, sepse ti se ke paru, bro, lere këma pëse s'ke qëma t'yre. Dhe Arta po shyë për të futur brënda, unë po tri gjallisin. Po e tri gjallisin këte nuk po marrojnë dhe pun. Ishte vesa pas lisin, ishte vesa pas lisin. Po i ma... po bra! Po pra, vesa... Ma një të marrojnë dhe po plasë me të fare. Dhe kam po plasë fare. Dhe kam të plasë fare. Prit, nuk doa. Jo, nuk doa të fare. Ma një të marrojnë dhe rifun. Dhe në momentin, dhe në momentin, që ne kemi qënë duke e falur, para se të faleshim, dhe na komunikohet, që shikojmë që kam prerë shiritin që anë ato, Juli ka shkuar në dhomë dhe ka thëmë përdori Zotin. Një, erdhe atje dhe më ka përdoru Bardhi kundrej meje. Dy, se përdoru Bardhi. U përdoru këti djali, ja ka për ti djali. Po, sepse kuj e preu më një. Unë e thash. Kuj e preu, nuk e nuk rejta më nëse kuj e përdoru. Një sekund. O, a ka më të si se të flasë edhe unë se jam pjesë. O, Ledion, falj. Një sekund. Kjo ishte një loj shumë me nerva të ndosë. Dhe ishte një, dhe mënë, ishte tipi loj që qënë limite. Dhe qënë ndodhi këtu? Unë zgjodha një skuadër për të cilën e falenderoj skuadën që kemi bërë një punë grupi. Nuk ishte aty vendosa unë, zvendosa unë. Tani, ne gjetëm një mënyrë. Skuadra që ishte e Ilnisës, mbyllit derën. Po ta kështë e lonë derën, mbyllit derën. Prejt, i sekund. Mbyllit derën. Po, bra. Për 2 orë, për 2 orë e kështë e fituar lojën. Ama e hapi derën. Tani, e vetë një mënyrë për ta bërë skuadrën tjetër që të prista të shiritin, ishte ta... Si tu shtatë cysni, ta provokoni me tja tja. Po dhe në nashkojnë në mundje, përse bërë. I sekund, një përgjë. Dhe që ndodhë, u provoku njëra skuadrë, e ojtë gjatë tja. Dhe tashi, me ishim të banjët, këta e erdhën për para të Vaska, dhe fillun që të Vaska duke kënduar, duke thënë, kustani, pa karakteri, që nuk e vëmreja që. Juli, pëll keme mu shumë maket, se sa që ju keme thonë na për fustona. Arta, do t'a bësh në pishin, Arta, do t'përçak të shikë, do t'përçak të shikë, do t'përçak të shikë, do t'përçak të shikë, sa jo të përta të përre, a të përçak të shikë, za tonë atë mush me plakë, a të vetë do t'a përçak të shikë, se fërçit, do nëse s'keni dorsh të hunurë, nëse s'keni dorsh të skonë, se fërçit përçak të tonë atë mush me, se fërçit përçak të tonë, Okej, se po bëhet pak si pazari... Edhe njerë, nuk i mura parasysh as njënga sharjet e tyre. As njerë, as tjetë. As njënga epitetet. Edhe njerë, as njënga epitetet. Po morë si umorë. Okej, do doja të digjoni pak edhe orin. Orin? Ori. Po nuk fletë do të ma... Jam shumë i lumtur
bukur që vllai i madh vendosi ta realizonte këtë sfidën se na zgjoi nga gjumi liderat, na vuri përball Julin, Romeo, që doli pak nga ajo rroba e paqiruajtësit, hyri në aksion. Dhe e vërteta është që në këtë lojë që të paktën për mua që e ndoqja me shumë kujdes, ishte krejtësisht një sfidë e plot më shumë mendore se sa fizike, Romeo u treguaj një lider më i mirë. Fakt, fitoj, zgjodhi një grup që arriti ta menaxhonte dhe t'i shkonte deri në fund. Këto skemat e pista apo të pastra që mua më duken krejtësisht normale, sidomos aty brenda, sidomos kur ti do të fitosh, i bën të gjithë grupet dhe madje diskutimin për ta realizuar bllokimin e banjos e pati dhe grupi Ilnisës përpara se ti mbyllnin jashtë. I gjithë diskutimi dua ta përmbyll me faktin që Romeo fitoi në debatin me Julin, të paktën pam dy liderat që u votuan edhe nga publiku që patën një përballje. Aman në këtë sfidë një nga batutat më të bukura, do thoja, unë teksa ishin akoma të lidhur, ishte ajo e Albit që thot numrova deri në 1 miliard. Okej. Jam i bindur që do të keni kohë mjaftueshëm për të vazhduar për ta diskutuar këtë brenda shtëpisë dhe për ta sqaruar me njëri tjetrin, nëse gjithmonë keni dëshirën për ta sqaruar. Ndërkohë, do të doja katër të nominuarit që janë në telebotim të dalin përpara ledit, sepse është momenti për të lexuar zarfin. Presim zarfin në studio. Faleminderit të gjitha. Katër kanë qënë në televotim, Gabriele, Vesa, Fationi dhe Ervini. Njëri prej tyre lë sot shtëpin. Publiku ka vendosur që banori që duhet të largohet sot përfundimisht nga shtëpia duke hequr dorë nga çmimi i madh, është Ervini. Ervin, më vjen keq. Jam shumë i lumtur bilës që se të them në shtëpinë time, a mund të takoj banorët? Ervin Gonxhi lë shtëpinë Big Brother, Gabriele, Vesa, Fationi, Urime. Po. Oh, jam shumë i lumtur që të iki. Jo, oh, ç'a thotë? O, oh, Lediona, ke ato gjona aty, ha? Zoti ruaj gjithë, ika. Ciao. Është koha për të pritur në studio Ervin Gonxhi. Lani ri aty. Bëj dy hapa më këtej. Okej. Okay. Ai ke marrë gërshërët? Po, pa tjetër. Se mbase... A vino se në bërë me zemër. Vajtje. Vajtje. Vetëm vajtje? Vetëm vajtje. Hajde, hajde. Një gjonë shpirë, letë. Zama i mi. Wow. Vedem atë në foto, të kishë të në foto. Po i si bëshë. Nirë vatë nivellë. Ja dhe ki, themi edhe njerë, jemi drejtë për si drejti në Top Channel, do të shkojmë tani sërish në shtëpi. E, yje, jam sërish me ju. Dhe do doja tani të kisha kryesisht vëmendje në Ilnisës, Rikes dhe Meritonit. Një kërcim mes Rikes dhe Meritonit ka shkaktuar atë që mund të lexohet si xhelozi nga ana e Ilnisës. E shohim bashkë në klip. Çfarë ishte kjo sa tango? Thank you.
Ishte një vazhdim mes shoqëror, mes meje dhe Erikës. Wow. Parradhë dhe e kaluara. Unë pëlqen për titulli në situatën tonë. Në syrin tim shkon i fuduar të asaj? Asaj? Okej, okay, lutem, ndonë ti si shok. Si shok? Po si gjithmonë, si shok. A jam shok e shokje? Si nuk jam i qartë se ç'a je. Jo, se s'ka ç'a më bëj gjeloze. Ma shok jena fe. Do të shpikosh në vokabular në shqip shqip në term 30 shokjes që të dalësh. Të paktën fisnik me shokjen tjetër që jam nuk të rast. Të futem ty në krevat, ti për respekt, ndaj figurës time nuk duhet bësh ato skena. Ç'a je ti, more? 14 vjeçje po shkoje në diskotek për herë të parë, po eksitove ti nga muzika apo ti eksitoi rik? Nëse është në mas një xhelozi, është normale, nëse ke xhelozi e dëm dikon. Kjo është vajza që flet për puplat, që më pas kanë rënë mua jo kapet të puplave të mia. Ai është bishëzuar, i ngrenin puplat, pastaj ku i thonë për shkak që e ke keq, op i ulën prap. I fortë. I forti puplave. Në qovë se ke raport, ke raport si një njëri normal me ta. Jo si dy dashnor. Apo i gjithë dashnor, qa gjene. Ajt po të qik, ajt po të qik. Ik. Ik more po të thënë. Nuk dua më të flasë me ty. E pashën shumë mirë. Ti dhe, nuk e di, dëshira jote dhe madhi që të kështë zënë për shoqërinë e vjetër, duke kujtuar korat larta. Ki kujtes në gjithët në mjenë, kajshë. Pasë u bërë vën farë për atë zotë farë, të te kështë të një për jo të kërzejët, si një adërëshet, edhe me kë, me një që ka kërzy gjysë marë rëzunit e vëtë. Në kam nevoj për një masaj. Vëm gjithë rupi. Jo se po që anusja, pasaj në të kyqë. Të kyqë në të dhe gjithë qenë. Se të më thosh në dasë, ma mamë nësë më helmoni. Pakte mos më helmoni. Po shpje pje. Vetë dasë ma jetë. Unë do bje veshë me të zeza. O ti e vetë dasë ma. Të buzqeshur, po nuk e di, apo qeshni nga sikleti, apo nga se, Rike, po e nisë me ty? Mua më vjen keq që Elisa është gjeloze ndaj meje, sepse meritoni mund të ketë relacion me Elisën sa herë të doj, sepse unë meritoni në kam vetëm shok. Vërtet e kam shumë gjanë, po mund të bëjtë qëfar të doj. Unë nuk e di si i futesh në krevati ati si shoqë o si dashnore, zgjidheni vetë mes njëri tjetri, ca koma së shkuptuar kjo gjë. Do ta kuptosh dal nga dal. Po nga unë, si shdo kuptosh dhe gjëra dhe tjera, më letë flasë, më letë flasë e ke fërë shumë sot. Por kam frikë të... Dëgjo, mund të bërë qëfar të duash me meritorin së... Dal nga dal, dal nga dal. Le di kemi një këngë ne këtej, dal nga dal, po vjen Behari dhe jemi fikst në fund të janarit dhe dal nga dal do të vi Behari dhe për ty shumë shpejt. Po, i ngrete prap puplat se dole preferuar publikut se i ule për një kohë e i ngrete tani prap. Shiko, deri te puplat mund të flasë me ty se pas puplave nuk kemi se çfarë kemi bërë. Unë nuk jam problemi midis juve. Ti nuk ke problem. Dhe ai mund ta konfirmoj meriton se çfarë mund të jemi unë e ti. Pra, Rike, ti thua që asgjë nga ajo që ti bën edhe një pjesë e cilave ne i pam në klip nuk janë. Po atëre unë përçafoj Romeon me Romeon. Nuk janë Romeon. Me kë shkëputi? Fut spicat edhe në lidhjet e tjera. Kjo është shoku të gjithve dhe është armikja e të gjitha gocave. Që mund të gjithë gocat shkoj dakord vetëm për teje. Që mund të kenë, që mund të kenë. Unë shkoj dakord me gjithë. Që mund të kenë. Po ti je duke flasur nga inati, më po inshallah të merr, më inshallah të merr. Inshallah të merr. E para fol mirë njerëz. Inshallah të merr. Jo, fol mirë ti.
fol mirë ti që thua shkome të gjithë. Unë relata me gocat, shkoj ka fort me gjithë gocat dhe mund të konfirmojnë. Nuk tregon asgjë pos kulturës që ke, si fillim. Si fillim, si fillim. Ti vetëm shoj që ke veqë ke meri, se tjerët se ke. A ti, demonit brënda vete, qeshur, mundelon dhe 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 vete, qeshur, e pa dhe, sigur. Vi lutem, a mund të dëgjojmë pas Arbrin, Arbri ka një koment. Nuk më lën të flas, nuk më lën të flas. Po deri te publat mund të shkosh. Tregon, tregon atyre. Unë në këtë shtëpi jam shoqe me të gjitha përveç saj, edhe kjo tregon fakti që ajo nuk është fare e sigurt në vetvete që ndjen xhelozi ndaj meje. Unë kur përqafoj Meritonin e përqafoj thjesht si mik dhe Meritoni këtë gjë e din shumë. Rike, të jap një mendim. Çfarë? Po, patjetër. Spari nuk bie dakord fare dhe duket domethënë një gjuhë e keqe komunikimi mënyra të shprehur të Ilnisës në një moment për Rikën. Domethënë e shoh të pa vend shumë edhe shumë nuk e kuptoj pse domethënë ka një çelëzi e vuan, më vuan shumë. Duke përdorur atë fjalor. Atë të ruzullit e ke? Po, pra atë e kam. Po nga që është vajtë që usë tonë, nuk thash një gjëtë keqe. Po, jam dhe akord. Jam dhe akord. E si se ti e tijë. Je ti vete tijë. Po, e kuptoj i njës. Je ti vete tijë. E kuptoj. E kuptoj i njës. Ti thu, e kuptoj i njës. E kuptoj i njës. Ti thu, ti e mund budala, e kuptoj. Nuk e pse. Jo, e kuptoj, e kuptoj. Po ti thu që ti e mund budala, të bëhem unë budala, thë ti, po së bëhem do të. Po që e gëndë i gjithë është të gjithë. E kuptoj, për mua ke për gabim. Dakord në regull, nëse kam për gabim. Për mua ke për gabim. Së dyti, kam një pytje. Oke, jepi. Për Riken dhe Meritonin, nëse mund t'ju pyes, mund t'a di qëfar raporti keni ju jashtë, a njeni jashtë dhe qëfar raporti keni? Merit, ta them unë, Meritonin njef njeri unë e zemrës time, e ka shok. Okej, do me thënë, kje dje e lidhur. Tani mund t'i futesh në krevat sa erë të duash shumë e qetë. Kujdes, kujdes me kulturë. Kujfal, kje e lidhur. Kujdes, kujdes. Je e lidhur, thëmë. Jo, nuk jam e lidhur, po thjesht një njoje që e kam shumë për zemër. Do me thënë, keni vetëm raport shëqëror? Me Meritonin, po, pa tjetër. Atere, unë së guptoj, do me thënë, raportin shëqëror me gjithë të kusme. Me thonë drejme. Po tani, e kam të vështirë, do të unë jam ndryshe, po unë kam parë, do më thënë, momente ku realisht një janë dukur momente provokuse. Jo, fare, nuk e kam parë, do më thënë, se shof do të atë raportin mi sërë në këtë mënyrë. Albert. Po pra, Rike, po ka përqafime e përqafime, ato përqafime aty... Të njëjtin raport që shë ka pos me Romeon që ka dalë video para një orë. Jo, valaj, unë me Romeon se kam panë e me këtë poshtë. Po ashtu... Ta shpjegojnë, ta shpjegojnë këtë situatë, ta shpjegojnë këtë situatë. Po që ndështë e rrështë, një gjithë se që e një gaci me të bësh... Arbi! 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 Po ti s'ke qenë të kazer, ma prandaj flekë. Pa dhe Rike se zë ja i pash video. Po e dishe po plasë me motër në gjithë. Rike, po të shumë të ndaloj do. Nuk kemi asë gjojnë komune, si shdo të thoshe në... Të pjesë... Okej, kam diqka... Jo, duhet të sjarë një gjë, duhet të sjarë një gjë që tha që ta Arbri me kokë poshtë. Atere, ne kemi qenë në kazer, kemi pas shumë ftot, ngrojtë se nuk nga kaprin, edhe unë po vdisa, duhet të bëni më roje jashtë. Ki vdes zonato, Rike, nga parë. Rike, të lutem mos më kejsh kupto. Edhe ti po t'jesh... Po, ja pra mund t'a shpjegoj, që qenë është në ftot. Po, mos më kejsh kupto, edhe ti po t'jesh në vëndin tim dhe të shikosh situatat të tila, puthje, përqafime, dy njerës që, do më thënë, duket, më shdukur sigur është pak më tepër se sa shëqërinë, jo, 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 është e kishtë të duar. Kjo mund të... Kjo mund të... Kjo mund të... Gjuhën e dashurisë në shkaj. Po, Rio Roza, mos në rrëtë të tani. Unë edhe me gocat jam rrëtë. Më falë, po atëre pse nuk dalin klipe ku unë natë për natë jam të krevati vesis duke u përkëdhelur? Pse nuk dalin këta video? Jo, jo, digjo, Rike, është... Të talim dhe këtë video që përkëdhelimi me njëra tjetër. O, Rike, më digjo redionin, ka një gjë... Ose kur përkëdhelimi me rrëtë. është krejt, qiko, normalja, o, Rike, më digjo redionin. Jo, ledion, më bjenë shumë keqës duat të dalë kështu. Po, ki pak një sekondurim, më njëri, të lutëm. Do me thënë, nëse ti thua që unë Meritonin e kam shok dhe është një sjellje miqësore nga ana ime, ne e pranojmë këtë dhe është shumë okej, sepse normalja jote nuk është normalja Arbrit, dhe për të nuk është Ledion. S'ka asnjë lloj problemi, ne nuk jemi as kushi të vendosim se çfarë është normale dhe çfarë është anormale. Ajo që mund të duket
ajo që mund të duket anormale, në mënyrën sa shumë njerëz e kanë parë, është një fjalia e Ilnisës që për mendimin tim është e papranueshme, e patolerueshme, absurde, e thënë nga një burrë, e thënë nga një grua, është edhe më e tmerrshme. Dhe më vjen keq që një njeri si puna jote, Ilnisa, që ka kaluar eksperiencat pa fund me që gjithashtu ka shëtitur botën, jam i bindur që po ta thoshte të njëjtën frazë dikush për ty, ti do mërzitesh e shumë, pavarësisht se thua që jo. Shiko, ne, unë isha një moment, në fakt... Tani do e dredhi pra plakën. Kur blesh shumë është se të donë t'ju mashtroj që e ka të kundër tënë. Se ti dhe mëshër. E ka ti... E ka strategji. Me kondë shumë për me ju shumë për mëndin që ajo është e mirë. Pastaj, Ilnisa, një gjë që unë nuk kuptoj. Je keqe, një gjë që gjithashtu nuk kuptojt, Ilnisa. Një gjë që nuk... O, Rike, të lutëm. Rike, të lutëm. Një gjë tjetër që nuk kuptojt. Në momentin që Ilnisa dhe Meriton, marrëdhënia juaj, të paktën nga Meritoni, se në rastin tënë, base nuk është përcaktuar ende, është ende miqësore. Do me thënë, ti je gjeloze në mënyrë gjenuine, apo e luan atë pjesë? Këtë do të kuptoj publiku sot? Shiko, me thënë të drejtën, me Riken unë nuk është se kam asë edhe një loj marrëdhënia. Dhe, në marrëdhënia që unë... Ka tentuar me pas marrëdhënia, po se ja kam blokuar unë totalisht. Unë disha të flasë me ty se ne kemi dhe gjëra për të fund bashkë, për të ndarë bashkë. Kam simpati për ty, po ja kam blokuar se unë nuk jam do të falë sësit ty. Unë nuk jam do të falë sësit ty, unë të kam blokuar. Ke tentuar dhe për më përqafuar, po me mua nuk funcionon kjo gjë. Unë brënda dhe ja shpis... Unë të bësh me dejen, me të ty të dridhët buza kur flet me mua. Seriozisht e kërë? Po, e kam parë, të dridhët buza lartë. Unë e kërë që ti ke sjellje prepotente në të shumëtën e kohës. Ilnisa. Po tani Ori tani... E Ori e vojë të shpirë që nuk ka madhur të luaj në Big Brother. Jo, pa tjetër, shiko ti lojtarja e parë, prandaj dhe u zgjodhe nga publiku si e preferuar. Kështu që po luan... Shumë mirë bënë se aty për të luajtur jeni. Po jo me ofendim. Edhe njëri duhet fitoj si pas lojës dhe. Dikush zgjedh vërtetën, dikush jo. Shënë si ka, kjo është zgjedhja juaj. E para, do doja të thoja që mas më përshtypje fare që Rikja pudhe dhe përqafohet me çunat. Dhe më bën shumë përshtypje që llogaria nuk i kërkohet Meritonit dhe Ilnisës për raportin që ata po krijojnë. Sepse në fund të ditës, nëse kjo shqetëson çiftin, është çifti ai që vendos limitet. Të gjithëve në afrojnë, nuk i dëmë për në afrojnë. Që që në këpik nuk gjykojnë Rikën, gjykojnë Meritonin dhe Ilnisën. Një sekundë, të lutem mos më ndërprit. Një sekundë. Ilnisa, kam një pyetje vërtetësie me ty, se i besoja sa shprehje së Bukovskit që të gjitha ta që gjykojnë dhe komentojnë të tjerët, harrojnë një gjithë madhe që trasojnë karakterin e tyre të keqë. Te klipi që pe, se unë e kam parë live. Vetëm ka që ke thëna, po ke qënë ca edhe më e zgjeruar në komentet e tua për Riken? Sa tuar? Mendoj që kam thënë ato që kam djerë. Ndoshta jo ato që mund ke mirë menduar, por ato që kam djerë e kam thënë. Po tani si femra femrës, nëse ti gjykon eksperienca cila do të kenë qënë... No, nuk me interesojnë fare, po më bëstë vikë... Valëzimet rreth rruzullit toksor, po ta bëjë dhe unë poetika, ashtu si shtë pëlqenë. Qa më pëlqenë kur fletë? A nuk me ndonë që edhe ti vetë, kur vjesh në tila pozita, është gabuar... Ne jemi vajza vetë. Do të bëjë dhe një pyetje, se kësaj të pare se ke dhe në përgjigjen që nga klipi edhe mënyrën se si ke folur, edhe për mua se nuk e gjete hapsirën të kësa ishe vetëm me Meritonit, thjesht i drejtoheshe Meritonit të në të dashur dhe të thoje zotri nderuar. Mua kjo gjëja nuk më pëlqen dhe pik. Më falj, po... Po ato ja ka thënë, se e thamë. Po pëse duhet të ullësh femrën tjetër për balqeja, për t'i vëllimit të mashkullit tënë? Ori, është pikërisht Rikja, që futet
në çfarë do lloj momenti dhe hapësire sa stërtoni sa po Olnisa po ishte një skenë aty te krevati ishte një skenë te krevati që shkoi Meritoni dhe ju futi Rikës nuk erdhi Rikja te Meritoni dhe mund të ketë shumë të tilla le të jote më le të flas Rikë një sekond edhe te skena ku ishte ulur ti me kokposht edhe kur ishte ulur Rikja me kokposht ishte ulur dhe Meritoni me kokposht ishin bërë sanduiç aty Legion të lutem. Do ndoshta kam pasur urin ato momente. Po jo, po jam pasur po cienje. Legion të lutem ta. Dijo, Rike, një moment se në këtë rast jeni ju të dyja duke debatuar dhe nuk po dëgjojmë fare Meritonin dhe për këtë më vjen keq. Meriton. Më lër të them një gjë të fundit të lutem. Të lutem, u Meritoni dje i kam thënë, rëndësi që ti je i lumtur, edhe pse unë nuk kam simpati për Ilnisën, por nëse ti je i lumtur dhe ja kalon mirë me të, jam okay. Okay. Do me thënë s'do jem që Meriton. Ta dish. Meriton, po të dëgjojmë ty. Po, video cilën e poshtë, realisht, po më qëtë në atë pozitën, se po lujme të dyja cila është shumë gabim, unë edhe Rikja e kena një shoqni shumë të mirë edhe vrejet kjo situatë, Rikja e ka këtë të shprehurit të shoqnis konkretisht edhe me Romeo në video në cilën ka qenë para një ave, kështu që me Smeja dhe Rikës du me të regu që s'ka kur gjë përveç një shoqnis edhe një respekt. Dhe muhabetet mes Rikës dhe Ilnisës kanë fillu qysh në ditët e para, dhe unë jëmë kon ajë cilë ju mundu gjithmonë me hinë në mes dhe me thonë t'ludna, afrono, bashkëbisedoni, sepse Po Meriton, po ajo pamja e fundit te krevati ishte sot. Biseda e Ilnisës me ty ka qenë para ditës, që do të thotë, edhe pse Ilnisa ty të ka thënë mos e bëjmë atë sepse mua më bezdis, ti prap ke shkuar ke Rikja dhe e ke përqafuar ashtu siç Ilnisa bezdiste. Akoma i të plasur nga Inati, Olnisa, po e sjarrua, më e sjarrua. Po e sjarrua. Po a që pas sigur të ndjehesh, a që pas sigur të ndjehesh, je pas sigur, je e pas sigur, je bosh, je një njëri bosh. Është bosh, më është e pas sigur. Po, dëgjo, po të dëgjoj. Dëgjo, dëgjo. Unë jam për cilë të bërë, veç pak, da se. Unë qërë kisha e thash, E para një unë që jam lidhur me Meritonin që këtu po plas. Dgjoj, dgjoj. Unë mendoj që në qëtë shekull, mua nuk ka vend për slut shaming, famna për famnën. Edhe, është diçka që duhet mi onë marrë si cilët famën, se na e marim vazhdimisht për njerëzve tjerë. Edhe është maje e ullët, a niveli maje e ullët nuk e kom prit për Ilnisës, për shkak se Ilnisa është vetë famën e fuqishme me karakter, slut shaming, slut shaming nuk e di që shqipjen slut shaming, Do me thonë, slut shaming e dini dhe ju që ka orë slut shaming, duhet mu dënu mu prej se cilës famën, se u bo kërë. Për ta shqipëruar për publikun shqip folës, slut shaming, do me thonë, ti i thua është një vajzë tjetër që ti e përdalë. Kjo do me thënë slatë shqipë. Nuk ishe kjo rastë dhe konotacioni. Nuk është kjo rastë dhe konotacioni se Legion, unë jam ka që drejt për drejt. Jashtë Meritoni ka përta patu shqipëtin. Jam ka që drejt për drejt, njëherë kaloj dhe limite sa nuk ma kursen nëse do t'ishte rasti. Oj, Lisa, qa? Më falë, ma shpjegu pa konotacionin. I the Meritonit me atë, Unë këtu, ajo këtu, edhe ti problemin IQ-së, se ja bëra si pytje se disë si i masni këto nivellet, unë jam këtu larti, këtu poshtë. I the Meritonit, se me atë, mos më bëj të flasë, Në regull. Me atë që ka valzuar me të gjithë ruzullin, Me atë, por në e thuar, jojo një sekund, Ilnisa, të lutë, Ilnisa, na e sqaro që ne mos ta kiq kuptojmë, na e sqaro. Do ma thua është dhe një se kam këtë interferime në Rikës. Te që je e drejt për drejt dhe e vërtet, tani e drejt për drejt dhe e vërtet, unë kam pen, ka
Qoje mendimin deri në fund, do të kuptojmë. Po ndaj dritën ty për të mos të vrarë. Unë di kam për të fik drita ty. Do më fik personal? Vërtet çfarë do të thotë? Fikësh drita? Orike. Si do të më fikësh? Çfarë do të thotë ti fikësh drita dikujt? Që mos shofi më fare, nga që e thotë që dritat janë shumë okay. Që do të thotë çfarë do më thënë ti fikësh drita dikujt, se jam kurioz. Po do të fik që mos shofi më nga xhelozia kjo se po vdes. Po si fiken drita dikujt, se jam kurioz. Po do të shofim. Ui ka drita. Si do të shofim, çdo më thënë dëgjoj. Dëgjoj. Këtë merrni për të gjithë, këtë merrni për të gjithë. Nuk mund të më preki mua ajo. Dëgjoj, e kuptoj, e kuptoj. Orike, e kuptoj. Nuk ja lejoj, e kuptoj, por nuk mund të bëjmë të njëjtat gabime që na bën ai që kemi përballë, të kthejmë një soi dhe bëhemi një soi si ai, domethënë çfarë sensi ka? Pra ti, në momentin që i thua asaj, më ke më realisht më ke prekur me këtë gjë që thua dhe pastaj thua do të fik drita. Domethënë a jemi interesi? Kontekstin këtu, na, e kam në kontekstin këtu. Duhet të tregojmë kujdes, Rike, po na shohin miliona njerëz në momentin që gjuha që ju përdorni. Pra, unë do isha okay me faktin që ti prekesh. Nëse të prekin kështu siç po më prek mua ajo dhe po thot fjalë ofenduese ndaj mia. Po ti çfarë bën nga mbjesin darkë mi Rike? Çfarë unë ti çfarë bën gjithë ditën më shikon mua? Dgjoj, unë po merrem me meritonin me mos shikon me çfarë bën gjithë ditën. Ti di shumë se sa merrem kishim për t'ju thënë, nëse ju do kishit mendje në kokë, Tisha, a më dëgjoni pak, ju lutem? Jo, Ledion, nuk e lejoj kështu. Atëre. Fare. Rike, e lejon, nuk e lejon. Unë nuk besoj që është rasti për t'i kthyer tjetrit me të njëjtën monedh atë që more. Unë besoj që ju jeni të dyja vajza të rritura, të dyja vajza të mirë edukuara, të mirë kulturuara, me eksperienca fantastike dhe jam i bindur që do gjeni një mënyrë më të rafinuar se kaq për të komunikuar me njëra tjetrën. Dhe e mbyllim këtu. Ndërkohë, vazhdo të flet. Atëherë tani do doja të flisja pak me dy vajza të tjera, të cilat gjithashtu kanë pasur një lloj jo simpatie që ka filluar që prej show-t të së shtunës, kur Roza në Prime i thot Heidi ti bën mirë vetëm të qeshësh, sepse kur flet ja fut kot. Jam duke folur për Rozën dhe Heidi. Ne shohim edhe një herë në klip si ka vazhduar. Rike, si e komenton fjalinë e Heidit që ti hedh kunja andej këtej? Nuk e kuptoj çfarë kunja kam hedh. Falizje. Heidi shkon më shumë trish duke buzqeshur se sa të hapësh gojën, si afut kot. Sinqerisht. Po po flet ja fut kot. Vazhdova ja thash dhe vazhdim dhe kur ishim tek oborri mbrëm, do u kthye Heidi, tani pse po e zgjata? Ça ke? Ta shjet utje, do sjell një hyll. Si do silleve? Mirë. Do me thënë që e si e të keqë dhe tani. Po. Besëm se do sillesh mirë, prapë së prapë. Rozi vazhdo nuk më pëlqen. Vazhdo nuk më pëlqen fare. Ti nuk sillesh keq, po ti opinionet ti ke të këqija. Se dhe ja fut kot, vë fjalë ngoj, vë gestikulacionet të tjera të faj bo. Si s'ma bërë mu. Zë njëri ka menimin e vetë, Roza. Po pëse fantazon, mi shoqe? Nuk fantazoj fare, unë ashtu prapë në shumë e nojës, mos në caro se tolerova. Energji negative na kalon, Ça probleme ka po acarove? Ça halli ke? Ti ça halli ke? E, ça problemi ke? Ça problemi ke? Do me thon, po lloj presioni është të tilla, un kam thon që zi ngroshën një Rozalatin. Dre herë me të qeshme, edhe në Prime që mu përgjigja shu, mu së qeshe ka lova. Po, po, pëse më vë fjallë në gorë. Po, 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 do t'a maj refren gjithë ditë dhe gjithë natën. Qo që Heidi do të më shtyt në debat dhe në shërë me Romeo. Qo që Heidi e ka kuptuar që Romeo është i rëndësishë në Big Brother. Romeo vjen i përgatitur se vlajt i binjak ka qonë edhe aji. Dhe mendoj se Romeo i ka bërë detyrat e shpisë në më njërë se sane. Qasja e Heidit është për të ndejtur afër më të fortit. Hajde, Heidi, bëj ndaj loj tjetër, se këtë loj e ke bërë. Big Brother Italis, tash Big Brother i Shqipëris. Mos valle ke konsumuar imazhin tënd për publikun shqiptar. Mund edhe të jetë që mund ta kem konsumuar imazhin edhe janë të mërzitur. Absolutisht që po.
Mendon se kjo strategia jote e provokimit të ndimon në publikun apo mendon se ke konsumuar imazhin të populli shqiptar nga jashtë? Pyetja që të bëra unë ty. Jo. Okay. E për çfarë është mbajtur mendja e vajza në Big Brother? Për njoftimi i burr, i vajtim i atë në shtëpi. Vjen këtu dhe po përsërit të njëjtën gjë me njoftje. I ndjejmë gjërat ma shumë, ma fort këto. E përshëndesim mamin e Heidi. Përshëndesim. Laila. Ka gocë shumë mirë. Ka dhe na herë keqe, ta dish domethënë. Në na të qeshurën e saj fshihet një grifshë vogël. Ky vend na ka dhënë karaktere të ndryshme bashkë, por shumë se kam qejf këtu me familjetin. Varet, ka ca qytet. Duket që janë fëmijë vetë. Ka ta njerëz që si duk fare, shumë po kuptojnë familjetin sikur ajo. Këtu janë familjetin. Po. Roza, Romeo. Unë jam tip që nuk vaj ndat, jam tip që fal. Ku t'ia thua më Heidi? Ku t'ia thua? Nara për barë. I thua diçka, i fletë dhe hyrë. Qesh e njesh. Tu e kam sot e këto. Këtë shpreje. Unë kam debatu me... Heidin, dhe thash, në gjamë bukur, trish duke qeshur. Në gjamë bjot, që atë kam thonë, në gjamë bukur, trish duke qeshur, se sa të flasësh. Kjo ofendu në prajë, me një gjutës të shkon parë. Ose më të palosë, në regullë, nuk pajtojmë shumë gjitha që Roza. I justifikojnë me fjallën loj. Nuk është loja i Rozës. Roza është tjesh njëri negativ, që vetën futë spica. Që jërë dhe? Ajtëse, dhe ti ke për ta parë, Heidi. Për të përmbledhur atë që pam në klip, Roza e quan Heidin si vajzë të letë, e cila në Grande Fratello u njoh më shumë sepse u lidh me dikë, se sa për çfarë bëri vetë, dhe besoj, si që thotë Roza, të njëjtë gjë është duke... Jo, se i quaj vajzë të letë, Ledion, por që... Për ta përmbledhur atë që thash. Nuk, jo, atër edhe një herë. Komentet i ka patur të bukur ando një herë, Roza, nuk të citova, thash, për të përmbledhur atë që the, kur ti thua për një vajzë, që çfarë bëri ajo në Big Brother, vetëm u njoh me një burr, është perifrazimi ose metaforike për një vajzë të lehtë. Se vajzat e lehta këtë punë bëjnë, njihen me burra. Jam shumë i vëmendshëm në gjërat që them në këtë program. Më i vëmendshëm se sa ç'duhet të jem ndonjëherë. Peshoj çdo fjalë sepse e di që juve jeni aty brenda keni një presion caktuar, por ju lutem mos më hidhni sy mua hi. As mua dhe as publikut, sepse ju shej 24 orë nuk ka nevojë. Pra, atëre, Roza, po e bëjmë si që thua ti, për të cituar ty, Heidi, ka thënë për ty që ti njihesh vetëm me burra dhe nuk bën gjë tjetër në formate si Grande Fratello apo Big Brother. Po, më thuaj ti tani. Unë nuk kam e vërtet çfarë të komentoj se në të njëjtën natë rasti dytë që është kjo siç thartë slut shaming, e themi kështu, dhe shumë për mua është totalisht e ulët, siç është edhe Roza me këto provokimet, me këto gjërat. Ajo unë sa hyra dhe debati i parë që kemi pas pikërisht për këtë ka qenë këto aludimet. Edhe mua vetëm ajo gjë që më vjen keq është që ça del jashtë dhe vjen keq. Roza, Heidi, më vjen keq në të për sa i përket lidhjes që është me Romeo, unë thjesht e kam xhanë dhe jam mirë dhe nuk është do përdor njerëz. Këtë do të arrij kjo, më se kupton ti? Se kupton që çan ti? Nuk e kupton për çfarë çan ti? Këtë do të arrij kjo. Nuk e kupton ti çfarë do të arrij kjo? Thjesht mos ja dha që tjetë hajde babo sa më shpejt, a nxjerim shu, hajde babo të dalë. A Romi, pritë Romi, një sekundë, se s'është pjesa jote këtu. Mos i fol. Këtu e mbyllim të diskutim. Te ke përgjigje fare. Fare. Absolutisht. E ke përmendur dhe ke thënë që unë përdor këto që nuk është fare vërtet. Mos i kthe përgjigje. Po s'ka gjë.
Komenti im ka të bëjë me si e mendoj un lojën tënde, Heidi. Po, s'ka loja. Kjo, s'ka si mendoj un lojën tënde në Big Brother. Ja, vëgjimin ti po kryo mardhënje. Qa kam paru në Big Brother? Nga qasja jote këtu me banor. Ashtu si që ti komenton, gjithë në më në shumë negative lojën time që kam mund, që nga të smoj dhe provokoj. Je negative, je njëri që vetëm provokon, je njëri që provokon në fikët më të unë. Realisht është tepër. Është tepër. Fjala zonë dhe zonush këtu nuk ekziston. Je e ula. Nuk lozet, nuk lozet me tilla gjëra, nuk lozet me tilla gjëra. Është e turpshme, është e turpshme. Se njeri u kesh ngjeli flet feminizëm. Rozën është keq ta përqafosh, është keq ta pajtosh me gocat sepse kishte në ekipin tim. Bëra çmos që goca të ndjej pjesë e ekipit dhe pse ishte lojtarja më e padisiplinuar në ekip. Bëra çmos. Ça thua more ku dhe tani më e padisiplinuar. Dhe tani. Ja fuqo. Dëgjoj, dhe tani dëgjoj një sekond. Unë vrava. Dhe tani. Vrava mur dhe nuk u ndjeva çfarë do të thotë. Po, vetë përçafova, vetë përçafova. Dhe tani bravo qo. Ku ishte më e padisiplinuar? Dhe tani e shoh. E shoh këtu që i thot i drejtohet një vajzë tjetër në këtë lloj forme ky është turp. E shoh këtu që më drejtohet mua kështu është turp. I kalon vën vetes, i kalon vën vetes që ta komentoj, sepse ma ka komentuar gjithmonë. Lojën keq, dhe unë ka bënd të dhoma rëfimit, për ti se kontar, se si që më komenton Heidi, lojën ti me për tjerë ta komentoj dhe unë lojën e Heidi. Po jo, ja, se në të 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 japim mundësi ti e qëmë brosë vetë në akomë. Ne të japim mundësi ti e qëmë brosë vetë në akomë. Mjërë me ose e tuk e afut kote, e afut e kote që kur te që isha me pa disiplinuar e grupit. Ishe, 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 ishe. Kujti ka thonë disa e sare, po qa ke që fletë shua shpirti pëse do t'a presë të shiritin. Kujti ka thonë, mund ka thonë. Sepse ti isha e, ti isha e që te do t'a lëlojën, isha e që te do t'a lëlojën se duat bëjt dush. Isha e që te do shkojnë mani pelice. Ka që nuk e diskutoj më përlojnë loja është me sukses ishte pun grupi. Po, i ko djana ndërë ju me mojë që të momenti që jemi në prim mori. Po, i ko djana. Unë jam Real Madridi, jemi tjera liga. Po, e, Romeo, e, Romeo. Romeo, kujdes ku flet, kujdes ku flet. Dijon pa korin ju lutem. Unë nuk e njo këtu kështu. Ka vetëm një pyetje për Rozën. Roza, e ke parti Grande Fratellon kur ka qënë Heidi? Jo, nuk e kam parë, po më ka dalë lari. Jo, një sekund, një sekund, jo, nuk e ke parë. Po si gazetare, a nuk të duke të nëzituar që ke dalë në një konkluzion? Kjo është yush. Dhe e ki paragjykuar me një gjë që asë nuk e di se mund t'ja paragjykosh lojën. Se ja aty brënda për shfar ndodhe aty. Unë ka marrë një qasë shumë të shumëtuar nga Heidi për lojën time që... Për lojën të ndë në Big Brother në Shqipëri. Roza, Roza, sepse ashtu një sjellë. Roza, mos ma devijo pyetjen se e kam të drejtë për drejtë. Ti e ke gjykuar Heidin, e nxituar, pa i analizuar faktet, se nuk e ke patur si informacion, e ke para gjykuar një farë mënyre për një lojë që ja ka bërë në Itali. Heidit ka komentuar ty lojën që po bën aty, tek sa jo është në shtetë. Unë i komentoj lojën që po bën këtu, i kam komentuar lojën që po bën këtu. A të komentoj e po e ke gjykuar për atë? Ja kam komentuar dhe thash, po shof të njëjtën të një gjë si nga Grande Fratello dhe këtu. S'është fare. Kjo ishte rrjedha e ndihmës tim. Kjo ishte ndryshe. Totalisht. Çfarë problemi ke ti dhe kush je? Po kjo i bëj ja ti të thua ti bronfe me Grande Fratello. Çfarë kurë të hyn? Ore një sekondë se duat, një sekondë se kam një pyetje. Të përdoren gjërat nga jashtë. Kam një sekondë, kam një pyetje. Çfarë lojë? Le të jo kam një pyetje, të lutem. Po i dashur. Të lutem. Ma mund bëj një pyetje. Mua do ma bësh pyetje. Po. Mua? Po, me që se jeni botën jashtë, ne s'po marim vesh gjë këtu. Unë duat të di në regulore. Mua Roza ma ka përmëndur disa erë, jo vetëm Roza, po disa erë Donaldi këtu brënda. Ale, jo, edhe jo. Normal që nuk lejohet më rësit. Ale, jo, edhe jo, duat të di unë, ola. Ti para sush një gjë, që a jesh një informacion që publiku e di. Po, pra, që puna iluminon Roza tani, publiku e di që vllai jot ka bërë një eksperiencë të ngjashme. Po, dhe Roza mund të bëj hamëndësime që me gjithë informacionin për mënyrën se si loja do duhet të luhet,
vërtet kaq. Ti ke më shumë se sa Roza që nuk ka një motor ose një vllaj që ka përjetuar të njëjtën eksperiencë. Një makinë kohe të kthehemi mbrapa. Po mirë, dakor, ajo është gjë tjetër tani, a ka apo s'ka të drejtë Roza është bisedë tjetër. Këtë të përdorimit të gjërave publike, pra për sa kohë gjërat janë publike, pra fakti që Roza ka një mama aktore të njohur popullore, fakti që ti ke gjithashtu një vlla të njohur popullor, fakti që Heidi ka bërë një eksperiencë gjithashtu publike. Pra, në një koncept kjo nuk është shkelje rregullash. Mirë po, mënyra se si përdoret kjo është pastaj për të diskutuar nga juve aty brenda. Se sa e mirë apo e keqë është. Po, bëj që edhe Romeo ke mendi ritëm që ka respekt. Po, po, patjetër, patjetër, po është diçka, okay. Atëherë, mua më vjen më vjen mirë të them që uroj të keni kohë boll me njëra tjetrën që të mundni ta njihni më shumë njëra tjetrën se mbase. Kisha ndryshu dhe ide, se unë si jam njëri që ma i natë. Jo, e pasha të momentin që u përqafua të gdoma i gjumit. Kisha ndryshu dhe i shkoja për para dhe qeshim dhe po u mundoja, po u mundoja, po s'pastaj. Direkt transformuash me vajtë. Kur një femër bon këto aludime, se s'ka qa tjetër thot për mu, unë shumë lojën tënde, kështë gjykimi i për lojën tënde. Kështë opinioni im, kështë opinioni im. Mi fol për veten tënde, par zotin. Tjerë mos flasin për veten e tua, mos bëj avokatin e djallit, kaq. Do ta djalli unë tani. Kaq. Fol për veten tënde. E di pse të shqetëson kjo shpirt atje. Ja të kemi edhe një herë bashkë, faleminderit shumë që jeni kaq shumë në numër që jeni duke na ndjekur edhe në këtë orë të herët të mëngjesit, të vonë, të mbrëmjes, si të doni ju. Ndërkohë do të shkojmë sërish në shtëpi sepse Heidi nuk është e vetmja banore asaj shtëpie me të cilën Roza ka patur
një konflikt. Shkojmë aty, Heidi, jam edhe njëherë me ju. Me sa duket, Heidi nuk ka qenë e vetmja me të cilën Roza ka debatuar këto ditë. Tjetra ka qenë edhe Lediona. Dëshojmë bashkë klipin. Dëgjojmë. Po thoshin të gjithë të pa dinjitet, po na sulej. Po, kuptova atë që ishin shumë më. Dhe thot Roza, nuk pa dinjitet ka Lediona. Tani, nuk ndihesh keq nëse unë të them së gjithëve? Kërkojnë që të bëhet protagonistë se nëse sonë është e martë, kupton? Edhe do që të kapet e kun. E them sepse i ke lënë vend vetes që unë do ta them atë gjovajs. Unë nuk mbajmën që Lediona më ka folur dhe unë i kam kthyer përgjigjen mbrapa. Tani nëse përgjigja ime mbrapa kam thënë, po ti ke më pak dinjitet Lediona, atëherë do jetë pasoj e kunjavë të Ledionës që është gjithmonë agravuese me kunjat e saj. Nëse ka qenë person që më ka rënduar më keq se ti. Se ti thua një temë që është rritur pa dashuri, unë atë vajz e kam bërë me dikë me dashuri. Nuk e kam bërë me personin që e ke bërë? Që rëndësi ka? Aaaa... Ofendon, Motor ofendon, kot! Ose ka bërë një herë, ka bërë disa herë, ka bërë tre herë. Kot! I bje që është bërë pa dashuri? A, që i bje të kësha po bërë? I bje dhe ti pa dashuri? Nuk e kam bërë. I bje... Jo, unë jam bërë me dashuri. Kuj, di ti që e bërë me dashuri? Sepse për në të mirë nuk ishe me shkesi, me dashuri ka qënë. Po ti ku i di, të si kam qënë unë me babajnë e fëmijës, e disa e tukë që me shkeshe përdoj. Janë dy kasta sociale të ndryshme si pas Rozën. Po, kelon vëndetës që unë vetëm të flasë keshë. Po, qëfar i kam në? Po, nuk më interesën në asën të keshë ti. Në të më interesën, dhe nëse i e si mund tjetë? Ti, i e keshë. Unë vetëm keshë do të shasë. Më vjen keshë ti e këshu. Lediona do të kapet, i pëlqen të kapet me mua, dhe nëse i pëlqen të kapet me mua, bujrum. Ti mua më ka ardhur atë jetë të bicikleta, dhe Dhe po, pa ta shflet kjo këshu se është e mërë që s'ka marrë dashni. Do të dashni me janë së të janë. Shka të pasoj reagimim, shka të pasoj. E ke pënë dhe e ke pënë me të djetë të plot. Nuk të temë se ka të. E mbanë në të shumë. Po ti ka pesh pak në gjëmi. Ti ka pesh pak në gjëmi. Tu ne të mirë buku, ti te katonë të ofendonë. Po me ti do merëm të anisë. Po me ti do merëm të anisë. Ti s'ka rëdhë këtu për të dukum dhe të kaqë. Shkëm dhe i buzë dhe a i flasin prapë. O, për ta marrë buskuqin, mu parë që më stëndë. Ti shalë po më stëndë, pak të të dishtë të bashkë vetën, bëhesh për femër. Ha pyk tjetëra, nuk ha pyk, nuk di si e lejtë ndryshe. Vetëm të ofendojë. Okej, losim lojo në ofendimeve. Dhe këto ofensat janë një qikë të egzegjërume. Unë të bërë dhe e kishe. Repetitive. Unë nuk e kam lojo këtu duke ofendua. Unë këtu lojën ti me kam me të të nga të smu, me të të matë pulsi me i fjallit e mija, me të të pytë. Se në duke me njëre dhe Rozën sigur nuk kam e këtë kapet, se Julit tani është duke u kapur me gjërat të tjera ose të tjerë pas Julit, dhe sigur nuk kam betur pa u kapur me dikënd. Lediona po e nisë me ty? Lediona po e nisë edhe unë me rutinën e Rozës, e cila zgjohet në mëngjes, luajn buzët e kuqe dhe del edhe thot do kape me një nga femrat. U kap në fillim me Romeon, me Julin, duke si me informacione nga jashtë. Okej? Duke ma... Ti vetë ke hes fjallë e para me në. Jo, e nisi, më falë. E nisi, jo, një sekundë. Jo. Nesër do të shkojmë. Me këto gota që po shohim. Nesër kemi lënë për ta. Nesër do të shkojmë. Jo, doja të thoja që ka nisur fillimisht me Romeon, me Julin, dhe pasaj kaloj tek femrat. Kjo është rutina e Rozës, se s'ka çfarë bën, edhe nuk i jep edhe mua bet askush. Ligjë më shumë se e që në fillim strategjia ime është me informacione që kam nga jashtë, unë jam gazetar dhe do bëj emisionin tim që bëja që ta bëj këtu. Dështoj dhe vazhdon të bëj të njëjtën gjë.
Por problemi është se unë nuk e kuptoj Rozën, e ka thënë edhe jashtë publikisht, se kur i thua gjërat publikisht, ndoshta bëndet pabesueshme, ka bërtitur me zot lart që janë feministe dhe ndërkohë që janë pikërisht femra që ofendon. Unë di shumë mirë që ti kthehem Rozës, ti ofendon e para, sepse punën që bëj jashtë, unë rrezikoj jetën për të mbrojtur femrat. Di shumë mirë që ti kthehem, por jam shmangur shumë herë. Edhe pse ka ofenduar aty ku nuk duhet. Se i e shmangur, Lediona? Jam shmangur për të mos rënë të në të njëjtin nivel, kaq. Okay. Sepse edhe presioni këtu të rënduar, ndoshta edhe e teprojmë, edhe ndaj jam shmangur. Por ka raste që nuk kam mundur që të largohem, ndaj ja kam kthyer edhe përgjigjen tim me qetësi, që ke thënë këtë dhe tek loja ku kemi qenë, kur grupi tjetër në kuadër të lojës pa dinjitete dhe fjalë të tjera, ajo e ka cituar Lediona është më pak me dinjitet. Nuk kam reaguar aty dhe i kam shkuar në shtrat. Fjalë para që t'jam kthyer unë brapa, Lediona, është ka pasoj sjellja ime me ty vajz. Sepse unë me ty jam sjellur mirë. Ishte në klip, me ty të paktën jam sjellur mirë dhe ti prapë mua më ke ofenduar. Ti më ke ofenduar, ti duke ndetu në derë më ke ofenduar, ti duke qënë të banakum, ke kërkuar cigare dhe të kam thënë, i kam vetëm e numri pra këto ditë që kam, dhe ke thënë, shi si është ta palosësh në dysh. Jo, tash, do të palosë, do t'i palosë robat edhe. Shi si është ta palosësh në dysh, ke thënë, komentin për mua, vajzë dhe kishë vinin aty, në regu, je ofenduse, ti rritë dhe ofendon. Si ka mundu që në një sjedhje të tilë të ndë, qasje që ke me mua, si ka mundu të gjithë gënjim dhe ti tua të vërtetën. Do të ofendojmë brapsht. Ashtu ja. Lediona, par zotin, të lutem, se nuk e ke merituar dhe atore që të kam folur mirë, sepse jam feministe, jam feministe, dhe të kam folur mirë, dhe unë përpër të gjozë, jam të super gotën botës, dhe ti prap të ofenduar, ti prap të ofenduar vetë para, ka shpo të them se kruaj vetë para, nuk dua ta kruaj vetë para, unë nuk kruaj gja, dhe akor se jetë gazetara, nuk është loja ime, që unë të kus një ofendim dhe të zgërdhjem, nuk është loja ime, është loja jote, dhe në bas të lojës të ndë, ti mbrapsh nga onke për të marrë këtej tutje, vetëm ofendime. Oke, do ta. Në regu, vetëm kështu. Ske të tim që tjetër. Doja të digjoja pa ka arbrin. Nuk ditë jatë që tjetër. A mund të them diçka? Pa tjetër. Më falë, a e kuptoni si sfarë do të thotë fjalla dinjitet se njerëzit punojnë gjithë jetës për ta mbajtur? Do më thëmë, se kuptoj si merë një përsi për ka shkollaj të diskutoni dinjitetin e një njëriju që të balë. E para, e dyta, duhet të komplimentoj Ledionën, s'pare i shiruajti qëtësin në bisedën kur Roza flet për dashurin e fmi dhe i ke po me dashurin. Roza, që ke këto mua bedhen? Arbër, të kjo pjesa, të kjo pjesa, po komentoni që jemi kapur kur ka ofenduar dhe brapa i kam pranë femër që s'ka marrë dashuri, sepse më ka ofenduar dhe brapa kam pranë femër që s'ka marrë dashuri. Kur të kam ofenduar? Kjo pjesën, kemi qënë të bicikletat, kemi qënë të bicikletat. Atje e ke bërë komplet gabim. Te kemi qenë të bitë çfarë ofendimi të bërë gabim. Mu kam qenë duke parjo jo këtu, te kjo që pashë. Roza, Roza. Te kjo pjesa e komentit të dashuris, mua më vjen shumë keq e tharë se isha në presionin e nervave. Po ti ke vendyer. Falje, nuk të kërkoj. Se nuk e meriton, por më vjen keq që e thash atë. Roza, Roza, po Roza më fal, po Roza. Ti s'është për të kërku farmi vaj. Se ti vetëm ofendon dhe nga më pak një ofendim që të kam dhënë. Roza, më falë, po kur thua të vjen keq dhe falë si kërkoj, që do me thënë? Keq më erdi që e thash, absolutisht. Se jam për keq. Keq më erdi se themë. Por në raport, Roza me Lediona, Lediona nuk meriton fare që unë ti kërkoj falje apo diçka. E kuptojmë, po mendoj që keni hyrë shumë thellë, ke hyrë shumë thellë në diskutim. Sepse vetë edhe me fëmijën e Rozës kishte pse pyesje, e kupton. Roza. A do të vinte keshtu nëse dikush do të thoshte që ajo videoja që pam të kësa ti festoje ditindjen e qenit ishte pa dashuri, ishte falco, a do ofendoheshe nëse dikush do vinte ndryshim dashurin marrëdhënien tënde me qenit? Jo, fare, sepse unë nuk i marrë seriozisht, sepse jemi në një lojë këtu, maksimumi që do bëja, do i thoja, i ke shumë gabim, po edhe ti, Juli, Juli, ti ke pyt edhe kam thonë jo aty, Juli, dhe kam lënë me aqë, në regu, jo aty. Po të karkish, pra. Unë jam këtu.
këtu për të folur. Po ka pyetur, ka bërë një pyetje Oroz. Oroz ka bërë një pyetje provokuese siç na bën ti neve. Dhe të kardhur keqën ti thon jo aty. Jo, jo, aty aty në plan, në plan do ta fuzgishin. Jo, nuk do të kesh. Nuk do të rastësisht. Rosa preferuara në shtëpi nga të tre liderat nuk e zgjodhi njerëj Rozën, nuk e di sa e vret kjo gjë, ama ishte e fundit. Ishte si një fëmijë ashtu e fundit tu. Ishte e fundit, unë dua të pyes sa të vret kjo gjë. Atë vret kjo gjë moj. Atë vret kjo gjë apo jo? E bëre çaj, u bëre lumtur ti. Je i lumtur. Okej, je i lumtur apo jo? Mbarove. Mbarove. E kuptova, ti je për. Edhe vetëm një pyetje. Unë të kam njohur nga media se një nga vajzat më rebele që ke guxuar për te çdo limiti. A të duket e pa vënë ti kërkosh falje një vajze që ke përballë dhe ka hyrë Big Brother, është nën e divorcuar me një fëmijë, të duket normale që ti diskutosh e ka bërë fëmijën apo jo me dashuri? Sot gratë bëjnë fëmijë pa burr, që ke futur fëmijën. Shkojnë në bank. E kam. Më vetë më pyet me fëmijë nuk e po falje, fëmijë hajde po do. Okej, okej, e kuptova, nuk ka përgjigje për këtë. A konfirmoni nga repa, kemi barazime. Kështu që teknikisht, Fationi, Sara, Ilnisa, Juli dhe Gabriele, Meri dhe Meritoni, po? Këto janë banorët më shumë të nominuar të cilët shkojnë në televotim. Okej, në këto moment e hapim zyrtarisht televotimin. Votoni, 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 se kë doni të shpëtoni duke votuar nga Shqipëria, Kosova, nga vendet ndryshme të Europës ku ka shqiptar, po ashtu në web, në voto.top.tv, si edhe në Vodafone app. Shkojmë në shtëpi dhe ja u komunikojmë banorëve se kush janë në televotim. Po, sa në nëmruen, bërë, sa vota? Sa vota? 23, për 2, 26 vota. Atëre, yje jam me ju. Dhe jam tani për t'ju komunikuar se kush shkon në televotimin për të shtunën. Më të nominuarit janë Ilnisa, Fationi, Gabrielen, Meritoni, Meri, Sara dhe Juli. Televotimi për publikun është hapur. Kështu që uroj shumë që të kaloni ditë të bukura deri të shtunën me momente të cilat jam i sigurt do të jenë të pashlyeshme në memorien tuaj. Dhe si fillohet pjesa e ngelur e javës bukur? Si fillohet, si fillohet? Atere, ju ftoj të më bashkoni tek arena e supersportit. Apra energji, bravo! Dhe shikoni se çfarë ka aty. Një dark fantastike nga Artist Lounge me shumë pika në lokacionet kryesore të Tiranës. Artist Lounge do t'ju sjell këtë mbrëmje, një super atmosferë me koktejlet më të mira, shishe, jo shisha, DJ dhe muzikë. Shisha është ajo gjëja e mirë që pijet kur nuk pi duhan, o, sa e mirë është ajo. Ajo me mollë një herë, ajo me mollë është fantastike, po. Yje! Kalofshi një mbrëmje sa më të bukur. Hani, kërceni, pini.
shijoni. Putje, ju duam shumë. Okay. Mbyllim lidhjen me shtëpinë, ndërkohë që për të vazhduar për të ndjekur banorët, ju e dini, vetëm aty në dy kanalet e Digitalit 24h24 dhe po ashtu besoj se e keni bërë raportin gati nesër juve që jeni turni i parë, sepse natë e pagjum na prec. Faleminderit shumë që na ndoqët. Uroj shumë të keni kaluar një mbrëmje të këndshme. Deri të shtunën në orën 21, mos harroni të dëgjoni çdo ditë në orën 20 Big Brother Radio në Top Albania Radio. Faleminderit shumë Orit, Arbrit, që ishin me mua në këtë natë të gjatë, por shumë të bukur. Shihemi të shtunën. Natë e mirë dhe paçi fat. Aku ka të bëjë një